Shikueste e Radio Televizioni Ciri Blu, përshëndetje këtu nga studio qendrore nr. 2 në Solothurn. Në kuadrë të emisionit kulturor, sot kam të ftuar një zotri cili jeton në kantonin e Sankt Gallenit, është Brahim Avdyli. Zoti Avdyli, përshëndetje dhe mirë se na vini në këtë emision të radhës në Radio Televizioni Ciri Blu. Faleminderit për juve. Këtë televizion e kam sa kohë në zemër, shpirt, edhe ndjej shumë mirë vetën që kam pas mundësi të vinë në vizitë të televizionit juaj, të bëjmë një bisedë për gjitha veprat. Faleminderit. Jeni mirë se ardhën. Zoti Avdyli, ju i takoni një plejadë të shkrimtarëve të fundviteve të 70-ta dhe të fillimeve të 80-ta të shekullit 20. Çka mundeni të na flitni rreth karrierës tuaj? Ju jeni me prejardhje nga Gjakova, i lindur në komunën e Gjakovës? Në komunën e Gjakovës, në Morinë. Po, dhe thot, malësia Gjakovës është një malësi e vërtet, një malësi e famshëm në luftimet e saja me pushtusit dikushëm Serboslav, dhe familje eme ndërto më të part, katë herë e ka shpinë të rëzuar për dhe, e të ndërtuar prapë, tri katë kullë, e vetë një shpi në Morinë, edhe babajim shenjë të rujtjes e trojtë të parëve të vijë, dhe të i kam betë në Morinë në rritë, me gjithë mundime që ka pas, me gjithë vujtës që ka pas, me gjithë shtesin që ka pas për i pushtetit Serbo-Jugoslav gjithmonë. Po ka folë të vërtetën gjithmonë, ku ka pas mundësi edhe sajër ka dashë, me gjithë se kanë kresnuar burgjët, e kanë vazhduar burgjët, edhe kështu edhe ne jemi rritë në fshatin Morinë, në në shkelzen të kashit. Ju do thëtë nga fshati Morinë, komune e Gjakovës, ju keni të kryu më shkollën fillore në Morinë apo dikun tjetër? O, e kam filluar në Morinë, kemi kryu 4 klasët dhe pare të shkollës fillore, njëta shkollë me Punoshec, ka qenë, veç paralelje hapur atje, në Morinë, me njëtin emën, kanë imet të Derbeshi, dërsa 4 vjetët e dyta të shkollë, e kam kryu në Punoshec, ku i kam dajt e mi, dajt, gjithmonë kam shkuar këmbë dhe jem këthyrë këmbë. Pa, i kuptaj. Nuk kem pas tjetër mundësi. Do thotë, gjimnazën e keni të krymë po ashtu në Punoshec, apo dikun tjetër? Po, e kom filluar në Punoshec, 2 vjetë i kom vazhduar aty, edhe 2 vjetë i kom kryer në Gjakovë. Ashtu ka qenë edhe gjimnazi, për jertë viti dytë ka qenë që është hapur në Punoshec, 2 vite, dhe e majnë mend profesorin ton të shajt, magisë e Mohamed Rugovën, ka arët për Gjakovën për nëshes këmb për të lëshuar klasën. Dhe është hyrë në klasë, ka pas 2 orë, i majnë mend 2 orë, ka bashkan gjitu ato, më dhënë, dhe në të regoj për vetën të di, kush është, qka është e qka dhe të bej. Dërsa, në pytin e ti të parë, sa këni lezuar liba gjatë 3 mujëve verë, dhe të flasë dikush, i shikoj shokët e mi dhe asë kush nuk e ngriti gishtin, dërsa njëri e ngriti dhe e zbite, sa herë që dëshirante, dërsa une e ngrita gishtin dhe kisha të shënuar një listë. Ashtë po, profesor, unë e këmë lezuar gjatë dhe vepra. Ajo së është e mundë dhe. Ti i ke duhur të plot me të pishra, për i shatit, për i une. Me gjitha te, i këmë lezuar këto liba dhe i këmë shënuar një list, edhe listën e këmë këto. Dhe i adhash listën, e kujtoj, profesor Mohamed Rugovën, e këmë pas pedagog të mirë, e këmë pas shok, e këmë pas mik, e këmë dhe satë. Mirë shumë, do thot, pas gjimnazit, ju, qka ka ndodha tere me Brahim Avdylin?
Po dihet që ne... Keni fillu me studime, apo... Ne kishim si pushtetin Serbo-Jugoslav, ishte ndër familjen tonë, ishte i rept në familjen tonë, baba ishte disa herë në burg, a i sa herë delte në një personalitetet më dha politikë, sa ju folte direkt në mitinge, ju folte direkt të biskate shumë, që t'ju flasë ato fjalë, edhe pandaj ne ishim nën syrin e pushtetit Serbo-Jugoslav. Dhe kështu që edhe mua, si më i madhi, djalë i ti më dha mërgata, korez mërgata, jam u burgos, mua me tërgova, profesori im, pedagogu im, është burgos atje. Tërsa unë i ka dola në Zvicër me qithë vujtët e më dha isha. Në cilin vit keni dalë në Zvicër? Herën e parë kom pasë garancion një sezon në vitin 1980. Kom jetuar në Tishino, kom kryrë 3 vjetë atje, më dhënë afërsisht 2 vjetë e gjysmë, i kom kryrë në Tishino, e kom suar dhe atër italishten, e disha me parë frangjishtin, kom qenë në gjimnazë shumë një nxënës i shkeqyshim, shembullor, edhe në shkollë fillore pashtu shembullor, e po shumë herët jam lidhur me këtë artin e shkrimit, ma dje në që se guzoj të them, ja kom dhënë betimin Zotit atëherë në klasën e dytë të shkollës fillore. Të shkruani, apo? Jam lutur që të më fali në shkrimin, nuk e kom ditë asë shka thotë kjo fjalë, ta shedi, mirë po, vetëm, unë i betohem se do të flasë të vërtetën gjithmonë, do të mbojë të drejtën gjithmonë, me kush që të më falë inspirimin. Edhe më falë. Edhe me siguri këtë ja kini arritë qëllimin. Zoti Ibrahimi, më vonë si student me korespondencë, ju keni studiuar edhe në fakultetin filologjik, me sa i kemi disa informata këtu për shikuesit e radio televizionit Ciri Blu. Është e vërtet, o ka dhe tjera, nuk i kam ceka sa to në biografin time, do të ceken ma vonë, do të shku një biografi të gjerë, o dhe i tash nuk i kam cekur, këte fakultet e kam cekur, e kam kryo shumë diplomën, e kam pas njotën nënëshe në diplomën e këti fakultetit. Do thot ju e keni krye këtë fakultet me korespondencë në Prishtinë, apo? Në Prishtinë. Në Prishtinë, cilët vite kanë qenë në këto, Zotë Ibrahimi? Erë pasirë, dy vitet e, një vitet e kom dhënë me një afat, një vit, vitin e parë. Dërsa vitin e dytë e kom vazhdu me njerë edhe më është dashtë emigroj për jashtë në ose të Peshtëbukun. Do të t'ju, nga Zvicra keni shkuaj gjithmonë provimet e keni kryen atje në Prishtinë? Unë shpesher kam mutuar edhe qysh kam mutuar nuk e të regoj gjithmonë, o i di edhe rrugët e kamps, shkoj gjithmonë atje, në donë se kam të naluar në donë i herë pashaportën ose dishka tjetë nuk kam. Do thot keni kalu kufirin kam? Unë e di rrugën dhe kam shku dhe kam dhanë provimet dhe jam këthy, kam dalë. Po mirë, për një provim keni vendosën të shkonin të kaloni kufirin, do thot keni shku në Shqipëri dhe kufirin kam atje keni kaluë, keni rrezikue? Në Shqipëri kam pas disa qëndrime, por një shokë e kam dhe në Shqipëri tashme që cilët bisedin, azisojt, po e them, Hamit Alijen e kam shokë, mik. Hamit Aliju, është nga Shqipëria, apo? Nga Shqipëria Verjot. Shqipëria Verjot. Ju keni bëtuar edhe disa libra cilët me sigurit tani me kohën dhe të shpalosim për radio televizionit e Syrit Blu. Po, para se të kalojmë i shemëll në shpallosin e këtyre livrë që kemi një varkë gjërsh, ju keni bëtuar shumë shkrime, artikuj, analiza, aktet të tjera politike organizative. Po, është e vërtet kjo, është e vërtet, gjithë jetën jam marë edhe me letërsi, edhe me shkencë, edhe me politikë. Po, nuk kam qenë politikanë. I kam njoftë mirë dhe një mirë shkencët politike, mirë po shkencët politike dalojnë për politike zetore partijake. Më thënë, politika zetore dhe partijake jënë dy pjesë tjera të politikes. Më thënë, ato shkrime i kam sa mund të më lidhen dy të libra, mund të bëtohen lirisht me ato shkrime, po disa matë mjetë i kam publikuar, si shka qenë në nevojshme,
Dhe i kam me vete dhe sa i kam marrë dhe këtu, shemull, tashini edhe ndose dhe t'i kem, në ju e dini këte, e, ka qenë shumë e dëmëzdoshme të shkruun këto vepa, edhe janë të dëmëzdoshme dhe sot, edhe ma shumë janë dëmëzdoshme sot se bota përndimorë dhe Evropa nuk marrin drejt vesh si që e merë përvërsisht populli shqiptar, edhe ashtë ma te për kur të thush nuk dojtë të dëgjojnë se qëfarë thua këtyje. Pra duhet tja lem kujtes Evropës e botës, kush jemi dhe qka jemi, që të marrën vesh edhe të thonë të vërtetin edhe këta. Shumë e vend. Unë thash pare se djetash ne dhëtë të fillojme, me siguri tani edhe me këto libret që ju i keni këtu, dhëtë të është shtektimi liris, poezin cilën e keni botuar në vitin 2014. Po, ma për para dhëtë të kisha shpjeguar një gjë, që thatë ju ta shpjeguar, me që kam shkrimi politike dhe kam shkrimi letrarë shumë dhe disa të kanë më shpërblime, dhëtë të kisha thënë që gjuha letrare edhe gjuha shkencore janë diametralisht e kundër ta. Po, unë i gjithnoj dyat. Nuk ka shumë shkrimtar që mund t'jene edhe politikan të mirë, shkencëtar të politikës. Po, unë jam edhe shkencëtar, siko se jam shkrimtar i mirë. Pra, janë dy pikt e skajshme të një litari. Gjuha shkencore dhe gjuha letrare janë dy gjuhë të kundështime njën atjetin, po dyat bazohen në një trez, po them, trez. Pa dëvërtetën në thojnë të dyja, po njëra nuk e thot dëvërtetën direkt, të tësia, po shkenca thot direkt e me fakte. Shtektim i liris. Qka mundën i të nga thoni rrëth këti libri? Është botu në vitin 2014. Qka në fakt është shtektimi i liris? Është titull i mirë për mua. Ju nuk djetë se si e kuptani, por është shumë i veçantë. Këj liber e kisha paralizue edhe më këtë vepër, më këtë vepër. Jo, dhe të është titull nga fundi i verit, dërsa kjo është shtektimi i liris. Të dyja të janë i kualitet. Kjo është bëtuar në Shqipëri dhe kjo është bëtuar në Kosovë. Të dyjat i kanë të njëtë në gjatë, po në forma tjera. Dhe kisha thonë për këtë libër, i bin shtektimi i liris, e kanë përcjellur para daljes nga shtypi, 4 recenzione shumë të mira, shumë të mira. Dhe i kanë bërë për këtë vepër 4 promovime. Edhe në Gjermani, Bayern, u majtë një promovim të veçantë, edhe në Zvicër në 2 promovime, edhe në ambasadën e Kosovës në Ben 3. Dhe më thonë, edhe promovime ka pas mjaftë. 4 recenzioni e kanë përcjell botimin. Edhe redaktimin ja kanë bërë kësaj vepre, 4 redaktime, asë një vepër tjetër nuk i kalon 3 redaktime. Kjo, 4 redaktime i ka. Por, këta kritik e shojnë në aspektet të ndryshme. Në aspektet në ndryshme. Unë kisha thonë sot disa fjallë, edhe janë shumë të vërtet ato të ja them edhe juve, edhe në këtë emision në bile i kushtoa më shumë rëndësi, së është vepra fundit, kjo. Dhe përvesh 4 rezistione që ka pëtuar Mohamed Rëgova më të mirin, që e dhe mjeku shumë të mirë, Sejdi Brisha shumë të mirë, edhe Halila Gjosaj, Halili edhe Sejdi Brisha kanë në livepërn, dhe këtu i kanë rezistionet të tyre. Kjo vepër, asë njërë nuk e ka thonë se kjo vepër i ka 5 breza që përcjellin këtë poezi. 5 breza. Dhe brezi parë nuk thuhet, po thuhet në këtë poezit, është gjeneza jonë, gjenezen, jënë patë parët tanë. Pej gjenezës, eshme. Edhe 4 breza tjerë, në 2 shekujt e fundit, janë edhe me poezijin ta. Dhe me thonë, babadarët tanë, ne, djemë të vajzat, një batë mbesat, e tje. Pra, 5 breza, kombi shqiptar, janë prezentuar në këtë vepër.
Sa be këtë bezit e parë, që nuk thuhet direkt në vepën, po e marë disa poezi të tila, si për shembull një poezi që është përblyer me shpërblimin e morën nga shoqata e shkrimtarëve dhe artistëve shqiptar, Papa Klementi i 19, dhe qendra kulturore shqiptare mi gjeni në Suedi, në vend se ta marrë në mbitingun e poezisë në Gjako, që mora pjesë, edhe për këtë vepër, po mora pjesë i prezentuar nga Vendindja. Ka Vendindja, Vendindja i moshë marësia Gjakos, na jemi në Gjakova kretë, nuk kemi qyteti, po jemi qatë Gjakova. Më thonë, ajo vjesh është zogu i nëmër për qilit, që nuk e kam pritur që do të marrë një shpërblim të tjilë. O këta, me sëdim, e kanë dhënë një shpërblim, e kënë këtë përmjetje. Do të të une jëmë duke shfletue këtë, këtë në faktë nuk i kam ledzue, une shofë kjo është do të një përmjetje me poezi. Një përmjetje këtë me poezi, ta shtë të thëmë dhe disa fjallë tjera, po ta jepë një për para, ta jepë shpërblimin që kam morë, kam dikon me vetë vete, dhe ta tërgojë, shpërblimin që ka marrë. Do të shpërblimin e keni për... Po, që? Për shtektimi i liris. Shtektimi i liris, zogin e emër për qilit. E ka marrë një shpërblim, që ku ke këtu, tash, një shpërblim është kë. Do të kë shpërblim është nga sofra poetike. Ka sofra poetike. Dy e në shëqata e shkrimtarve dhe artizve... Do të të organizuar nga shëqata e shkrimtarve dhe artizve shqiptar, Papa Klementi... 11 në Shqipëri, dhe të nga Suedia. Jurie sofrës poetike janë danë qmimin e parë. Ka qenë ndë një poezi e vequme në këtë përmledhja? Shumë poezi ka të vequme në këtë përmledhje, dhe po flasë për to, për shemëll, unë kisha folë disa fjallë tash në lidhe me këtë vepër, se i thash 5 breza, tash duhet të adi lezusi dhe ju, shikusit tuaj, shikusit tuaj, jo, lexuesit e lexojnë, se kam edhe në faqe temen, kam edhe internet, janë disa hapsina që janë jashtë televizionive, do të gjendet edhe në përrjetet sociale. Në përrjetet sociale, në përrjetet sociale gjendet libri gjithmonë. Po një këtë këmë thonë këto fjale, për i thamë herë në parë për shikusit e televizionit syri. Faleminderit shumë për kujdesin. Më thënë, në kybezi i gjenezës, në vazhdemësi të kombit të madhë, Pelazgu Iliro-Shqiptar, dhe të në pethamë Pelazgu Iliro-Shqiptar, që e kuptoni, po kur të thush Pelazgu Ilir, e këta ishe, se Ilirët kanë qenë dejnë 20 dorë për me rrëthin. Edhe i kam gjithat dokumentunë, shku në vejë për shkencore. Po këto nuk e panën as bota, po pethemë, kombit madh Pelazgu Iliro Shqiptar e shpjegojnë të gjitha pozitë që në përfshinë në këtë përmledhje. Në këtë përmledhje. Ndë njëra ka në i vullë personale, në i vullë personale, thëmë vullë personale, o shkuar për mbije, por recenzusit duhet të kuptojnë se unë e flasën si pjestari kombit Shqiptar. Këto pozitë për kombit Shqiptar e nga kjo do të kuptojnë se individuale është shumë e përëndësishme. është më rëndësishme e përgjishme se sa individuale. Disa kritikë, për shemëll, Halil Rejgjusa e lidhë me individuale bukër mirë, po kjo është ma pak individuale, ma shumë e përgjishme. Edhe kur flasë, kur më banë poezia vullin personale. Vullin personale. Si të tila, ato i identifikojnë bashkësinë e madhe shqiptare ilire, që jetë në tokat ilire. Ilire. Ashtë më tepër njona për tyre, kjo poezi që ka marrë kështë problem, identifikojnë me gjenezën e parë. Une një pytje do të isha ndërlidhë, do të të për këtë qëmim që ju keni marrë, dhe të këtu keni shumë poezit për mbledhëna në këtë lipër.
Ka qenë ndonjëra prej këtynve poezi cilët ju e keni ledzuar para këty komisioni, apo, apo ka qenë njëra nga këto poezi e përmbledhjes e cila veqohet për ju? O, gjitha poezit... Me gjitha përmbledhjë jemi veqohet, jemi bidur se cilë e ka atë peshën e vetë, mirë po... Ndoshta ndonjëna e cila vërtet personalisht e përmban për shembull edhe emrin. Ndaj dy poezi, njëna është pak familjare. Unë ju pyes me këtë qëllim sepse unë për shikuesit e radio televizionit Syri Blu kisha pas që ta recitoni pikrisht atë poezi e cila e ka peshën e kësaj përmbledhje. Gjitha poezitë kësaj unë cilën do ta kisha marr tash. Pa diskutim, mirë, po me siguri njëra nga këto është ajo të cilën juve ju prek më tepër, megjithëse ai lexuesi mund ta përzgjedhë edhe ndonjë tjetër. Jo, lexuesi kisha lexuar këtë poezinë, Zogin e emër për qillit, se është shumë e heshme dhe e ka dhe shpërblim. Atëherë, pra. Po, tash merr edhe kohë kjo se kam apet për këtë libër të flas disa vepra. Okej, pra, kur ti kryni këto, kisha pas dëshirë të lexoni këtë. Ashtu pra, ashtu pra. Dhe thot, kësaj vepre, shtetimi lirisë, ja kom dhe një titull simbolik. Shtetimi lirisë. Ardja lirisë, liria. Gjithë kemi lirin në gojë, gjithë kemi luftua për lirin, gjithë nuk kemi kërësyrë asgjë, po askush nuk e thot shtetim i lirisë. Unë e kam thënë me qëllim, e ka një titull simbolik, që këtë përmbledhja e shpregon këtë titull. Cili është kjo esenca e këtë shtektimi? E thëmë që e shprej, pasë gjithasht një rëtim të veçantë të Evropë për të asiguruar lirin për vendin tonë. Edhe me dhemi po themë se kjo liri duket me shtektuar, apo me harruar, apo me pa fituar të rësisht, se kemi edhe matë tjesë, se kemi pas vetëm Kosovën, luft. Po, ta marim Jusuf Gërvalën, kom qenë antar i Lënë Keqeve Shes. E këta askush nuk e mendon, se edhe për ta e kom një vjesh shkuar me lëtë, këtë përmledhje, e askush nuk e dejton syrin këtë poezi që e kom shkuar me lëtë, me e rizituar është shumë e mirë, e thënë pse, se aj, Lënë Keqeve Sheja, ka pas edhe Maqedonin aty, edhe Kosovë Lindurën për Shevë në Bojanos, edhe San Gjakun, edhe Malin e Zi, gjithat tre shqiptare që ndodhën në Jugosavi për si shqiruar dhe për t'i bashkuar me Shqipëri. Pra, edhe e pirë një gurë që ka hongër Greqia, a dashë, po këta themelun, ma vonë Levizin Populore, Socialiste, Republikën, ta është Levizja Populore për Republikën Socialiste të Kosovës një Jugosavi. Në Jugosavi, kjo dhe të thotë se këta dëshin me bon bashkimin me në Jugosavis. Ishte në kundështim me Jusuf Gërvalën dhe me ne. Pra, edhe tjetra, nuk është kejuar halo, ende, nuk është kejuar adheu shpirtëror i shqiptarve. Përkajnë ma shumë armiqet tanë se sani. E ne jemi ma të vjetet në Evropë. Do thotë këto cilët pi flitni, këto jënë të përmbledhë në këtu në këtë përmbledhja, po kësaj libre. Kisha me thonë vetëm dishka se zvëgluat shumë numë jo në komtar. Zvëgluat shumë numë jo në komtar. Këtë i marrës lajmet, ti dhe gjënë se jenë kash shqiptar. Jenë pak jenë shqiptar. Ne jemi në tokat shqiptar autonome, jemi më të e përse 10 milion. Pu mendoni Shqipëri, Kosovë, Maqedonia, gjithë të rinjë. Ashtu pra. Do thotë këto që pi foni, zëti, Avdili, këto i kini, do thot, këto mendime, apo ndjenjat, këto i kini përmbledhën këtë liber, apo? Po, shumë i e kom përmbledhë, po me gju
alegorike, simbolike, metaforike dhe me gjuhë letrare. Pra me gjuhë letrare, i kam thënë. Dhe më thonë, libri im Shtekthimi i Lirisë nuk e ka marrë shpërblimin dhe ka qenë tri pjesë për ta marrë shpërblimin, ka qenë tri vende në ndryshme. Dhe më thonë, mas pari ka qenë mitingun e poezisë në Gjakov, nuk u zgjedh libri. Ka qenë edhe, ka konkuru edhe në Ministrinë e Kulturës në Kosovë, Vrishtinë, po ju dha shpërblimi një mikut një unë. Po, Zoti Ibrahimi, ju jetoni dhe veproni... Një jetalimit. Ju jetoni dhe veproni në Zvicër. Në Zvicër, jetoj dhe veproj dhe jem antari një 5 shoqata, po një i përmeni, jam i LKSM-s, po, jam i ADS-it në Zvicër, jam i shoqatës të shkrimtare dhe se kryuze dhe shqiptare në Zvicër, jam i lidhës shkrimtare të Kosovës. Po këtu, keni ndo një bashkëpunim, shemëll, me... Se në Zvicër e egziston edhe nga Ministria Diasporës, është... Jënë disa qendra kulturore, cilët veprojnë... I një të gjithë, një të gjithë... Keni bashkëpunim me ato? Kemi një fa bashkëpunim, kemi gjithmonë, pejgjën eve, dhe në Sankallë, kemi gjithmonë bashkëpunim, edhe me themeluë shëqatën e ati e kryuze shqiptarë në Zvizër, kam bashmos që ajo të registrohet, ka qenë Beznik Samaj, tash është bashme mua atje në LKSM, si antari kryesis, e bëjmë shmos që të vitalizohet këtë tarija letraje. Atëherë, une, në rëse nuk keni edhe diçka përmeshtue rrëth kësaj libri, une ju kësha preferu e të lexoni një poezi. Po, vetëm një pik nuk e kanë pas as kush për kritikusve, recenzusve të veje përsime, edhe une kam prisë se dikush dhe ta shohate. Kjo është se aty jënë dy planet të shtërijes poezive të mija në libe. Është plani diakonik dhe sinkonik. Vertikal dhe horizontal. Vertikal dhe horizontal. Tash, vertikal është të posht, të dhe të të feri. Të posht, apo të nalt? Të nalt të posht. Ja, okej. Dhe, vertikal dhe thët, është vertikal, shkon lartë posht, po nuk e daj një poezi që ka, që tipizën këte. Dhe, dhe tëtë nga kjo aspekt, kjo është një vej përveçant. Katë herë e kom redaktuar si autori i saj. Za tri herë i redaktoj vej për tjera. Po, këtë e thamë dhe maherët. Me shpesë se populli dhe ta kuptoj shumë a mirë se sa vej për tjera. Dhe tjera të jenë mirë, po kisha mendim se këtë dhe ta kuptojnë njëzit. Po nuk e kuptojnë, nuk e panë. Po, une, vetëm se për një moment, une i preferoj shemë gjithë shikues të radio televizionit Zyri Blu, dhe të të kemi Ibrahim Abdyllej, këtë libër të botume, ju preferoj të lexoni, ka shumë qka për dhe gjitha nga vendi dhe nga diaspora, për lirin, për demokracin dhe shumë qka. Atëre, Zoti Abdyllej, ta presim për shikuesit e rëdhe televizionit Zyri Blu, do thot njërën nga vjershat cilët ju e preferonin këtë libër të lexoni për ta. I preferoj disa për tyre, po unë po ja u lexoj atë poezin, me gjithë se do të kështë lexuar enigme përjeshme, që është një enigme shumë simbolike. Po unë, po, kështë me duhe ndë një cilën nuk ju mërë dhe juve koma shumë. Zogën e mërë për qidit, do të kështë lexuar, se ka modhë dhe shpërblimin, e njojnë edhe lexuar të disa, ta shikojnë edhe shikusit e emisionit televizionit Zyri Blu. E të thëmë këtë poezi. Falimderit pra të ndjekim. Kudën në për Evropë vajton për me piklem, e askush nuk të kuptan. Ty zog i ne mërë për qilit. Dhimbjen tënde e deshifroj, për të vetmin vëlla të vogël, që të lanë me të tjenë bi tokë, të vajtër shtemi në tënde pra në nesh, bi qaf të ri e varë
shora ku peri rinte dhe i sa thuri e qërap të leshta. E kur të dëgjoj, me vjen të qaj, me lot të tharë, me disbebzave, të ditë jemi të dënuar, jam shqiptar t'i ke gjuën time. Minja njerëz në kalojnë anash dhe nuk duan të në kuptojnë as të në njohin në përmale dhe të përstasin qaket. As të fjallë nuk e njohin as nga mitologia, as nga genealogia, qili yn është i paskaj. A e di, o gujë sëfë, se pëllazit dhe i lirët ishin të partë në Evropë, pandaj ti zog i nemur për qilit për herë vajton Shqipë. Lumët, lumët, shumë falim dirit. Ishte vërtet një vjersh, cilës duhet mi dhonë ndoshta dhe pak ma te për një analizë. A dhe tjera që mund të ishin recituar me shumë dëshirë, po nuk kam mundësi unë tash të lezojnë. Mirë, përshka këtë kosë te për të kufizume se kemi në të shpallosim edhe gjana tjera. Mirë po, si do qoftë, këtë ne prezentume dhe tek shqyuesit, i preferojmë djetë të kërkojnë, drejtojnë direkt të kju, apo i informoni ku duhet të marrin këtë liber. Dhe Ekonica ose të unë? Dëthët të ju direkt, apo në shtëpin bëtuese Fajkonica në Prishtin? Në Prishtin. Ose të unë? Ose të kju, pa. Rëthë kësaj libre, keni edhe diçka për të shtu për e se të kalim të libri tjetër? Do të ishim shumë për të shtuar, po pështoj një gjënë që edhe këtu një farë pikture, kam dhërat për një piktori njërë të Gjemëni, në Hamburg është, po kalë rërinë. Po nuk e patë. Cile është kjo fotografia, po? Piktur, është komponi fotografi, po piktur ka qenë. Kjo është që shpjegon shumë a mirë shtektimi në rrisë. Do të kjo është nga Karl Roring. Po. Po. Cile është domethënia e kësaj pikture? Është enkase bënë me për... Jo, nuk është e bënë enkase për mua, unë e ka marë për i ti. Mirë, po, kërë ka njësë pikturën të pikturoj, e ka njësë për dirka tjetë, po ka thënë atë, që ka thënë mund, shtektimin, shtektimi liris. Pa, ik edhe sot liria jo në ik, më të tje. Nuk e shojmë si transmitohet në nënë tjera. E lipim këto, po, dhe diko tjetë. Si loj mjegullë. Po, edhe një poezitë të kisha thënë, se saj radhe kom pasë edhe fjallë tjera, po, e një më dëbëtën pafajsia fjallës gabim, to nuk e këtë në rastisht. Ta lezoj një riu, du të gjoj këtu përshka, dhe më thënë aja prejër vertikale, mas përshqit lidhët të kja poezi, që e kam në gjenje sociale direkte të i varfri. I varfri. Tek i varfri, keni mendu tek i varfri në gjep, apo në kokë? Gjitha. A gjitha. E po, atëre, ne kalujmë të libri tjetër, apo? Po, libri tjetër, dhe të kalujmë. Do thot, ishte shtektimi i lirisë. Në radhë kemi, që vetëm se ti informojmë, shemëll teleshikueset dhe televizionet Syri Blu, do të kemi për shumë libra të flasim me Zotë Ibrahim Abdyli. Do t'i marim në shkurt ashtu disa dhe me gjithse për gjithat flitet do të nëvëjitet një kohë shumë e gjatë. Ne do t'kallojmë të libri i dytë është Der Torso Meiner Seele apo Torso e Shpirtit Tim. Zotë Abdyli. Këtë libër ju e keni botue me sa shofë këtu në vitin 2015 në shtëpinë botuese Amada Edith Verlang. Dhe thëtë kjo është e bonëm këtu... Ka herë kisha këtë vepër për të botuar, po nuk ka lektor kja vepër. Dhe une e kom cekët, e do të them tash, se sa liba botuën në gjuën Gjermani, gjuët e uja, përkëthyme për shqiptarve. E askush nuk di si t'inglën ajo fjallë në gjuën Gjermani.
Unë shoh këtu do thot është e botuar në dy gjuhë. Njëna pjesë është në gjuhën gjermane kurse tjetra në gjuhën shqipe. Unë e shoh edhe këtu te fillimi është mërgata shqiptare në gjuhën gjermane. Po, ashtu është. Ai Baki Imeri ka një recension të vetin, po kam edhe një recension tjetër shumë më mirë. Për çka është në dy gjuhë e bën me? Do thotë në këtë gjuhën gjermane është. Unë e poezitë mia dhe jam prezant në Zvicër, jam prezant në çdo një aspekt. Edhe në Gjermani, edhe në Belgjikë, edhe në kudo në Evropë jam prezant. Po askush nuk e thot as tipi hesht. Po unë jam prezant, jam në gazetat, jam në gjithë shtypin Zvicër në Gjerman, jam këtu. Vinë që jam këtu. Jam i adresit antar. Jam gjithmonë vinë në sotën tonë. Do thotë, vini këtu në mesin e Zvicrës, bashkë këtu në kushit e radio televizionit Qiri Blu. Habitem si kaloj si i padukshëm kaloj. Gjithë një jam këtu, po nuk jam këtu. Dhe më dhënë, se kja heshtë e bëtë për mua. Vetëm kjo është pak shqetësuese edhe për mua si autor. Po, nuk është e para vepër është kjo që bëdot, e kam edhe një vepër. Para se të kalujem të vepra tjetër, mu e më intereson edhe një gja, në gjuhën gjermane, ju e keni. Kam edhe disa vepra. Jo, dhe të pytja ime cilë dhe tjetë është, a është në gjuhën gjermane enkas ndoshta e menduar edhe për këtë generatën e tretë, cilët ndoshta në gjuhën shqipën këtu në Zvicrë cilët jetojnë, cilët nuk e kuptojnë në fakt sakt gjuhën shqipe, mos është ndoshta edhe për ata e mendume. Ajo është edhe menduar për ata, por edhe kam një problem, mas... Une dhëtë ju pysë... Dhëtë parë, azimtarë të gjuhës shqipe, kam mësuar këtu në Zvicër, kam arë për Sangalës në kapastri paralele, 6 mujë ditë i kam mësuar unë, mas pari. Do të keni qenë edhe mësus i shkollëve shqipe këtu në Zvicër. Edhe shkollat shqipe nuk kanë qenë, sikur tash në lokale tjera, po kanë qenë shkollat nërmale. Edhe me një komision federativ atër, në orën time, vendas që dhe të afusin edhe këta në mësimin shqipe në libezat e shkollës zvicërane. Po, kjo levizi me kohën. Në cilët vite ka qenë kjo, Zot Ibrahimi? Në 84-ën. Në 84, në dhe thot... Herët. Kur keni ardhen atër ju në Zvicër? Në 80 në isha. Në 80. Në 80 në isha. Atër ju kuptaj. Ju thate, keni edhe një tjetër libër në gjuhën gjermane? Më fali, në 94. Se thash në 94. Në 94. Po, në 94. Në 94, dhe thot. Ok, se ishte... Dhe thot, keni ardhen në vitin 90, dhe në vitin 94, kjo ka qenë në... Jo, kom marë në 80. Do të të mbetit prapë në vitin të dhe të një atë. Kam qenë 3 herë i përjashtuar me lishë federativë për i Zvicër. Nuk e tinë, u thashtë vujtët i nda, gjithë jetën e kam me këto problemi, me këto vujtët. Ka pas arsyje apo? Ka pas arsyje, arsyje që e marë me demonstrata. E kini... Shumë e qartë. Pas kush nuk e përmendë këtë fakt. Shumë e rëndësishin, por nuk e përmendin. E heshtin. Po tash aty delë të shkolla, edhe e kam pasysh që ishte me anësi që në arsimin Shqip, që i për tjetër është, tek është me filet në gjithë raj, e kjo i ka pak. Êshtë me anësi që të futët në mësimi Shqip sa më tepër, edhe që të rinë tanë ku do qofshin të mësojnë me mje Shqipen. Nuk mund të bësh për këthy si gjuhës gjermane, pa e kryi mirë gjuhën Shqipe. Ta nuk e din, kjesë shumë përkëthys në përketë Zvicër, janë punëtorë ata që din me përkëthyje pak, po nuk përthejnë mirë, se nuk e din gjuhën Shqipe. Përkëthimin e keni bo vetë? Jo, e kanë bo përkëthysi, se vetë nuk ka mundësi ta përkëthej, po zinë time. Kisha me thonë dishka, këtu, që kjo vepër, apo kër i përkësen të fanë nëli, kër i përkësen të fanë nëli, po e të njuftën të botës në gjuhën Shqipe,
nuk i thënte, nuk i thoshte se i kam përkthyer këto poezi, po i përshtat ke Shqip, edhe ishin Shqip, edhe i quhen të Shqiprime. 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 Se i quhen të Shqiprime, çka do të Shqiprime? Unë tash më njerë mas lutet, në 2000-tin, më njerë, fillim të vitit 2000, kam nëhet me Peter Priftin, dhejtë pasët, se ka vdek, a ka qenë 16 vjetë përkthys i Van Nullit në Amerikë, edhe erdi me qëllim të akut me mu dhe ta sho dhe vlajin tim që ishte Sadri Avdyli, ishte vlavi dytë i imi, ishte komandant i UÇK-s në Mërim, Gjakos. E dëshënte që ta njoftoj me vlajin tim edhe dëshënte që ta puth. Edhe më kujtohet si sot kërë puthi në Lullit Balit. Ma, Lullit Balit puthet vetëm njeru që dënë shumë dhe se yllin e ke këtu. Nuk e ke diku tjetër. Shumë e vërtet. Edhe tash, ai i ka quajtur Shqiprime këto, nuk i ka quajtur përkthime, se përkthimi është... Zoti... Dhe dhe këto nuk e kanë... Gjithë poezin që është e përkthy në gjuhet e huja, nuk e din ata çfarë rolit madhë ka lektori. E kjo është pa lektor. E fjala Torzo. Torzo. Qka do thot kjo fjalë Torzo? Apo Torzo e shpirtit tim. Ishte në përmledhe në parë një poezi shumë mirë, Torzo shpirtit tim, e shkova mas më ame, se dy herë është Diega e Liber, pe i redaktorit Ali Podimja. Dhe dhe mas inzitimit të Hasan Hasanit të atër, e parlamës tini me Ali Aliun, me këte Ali, mirë, Keni pas mos marveshën? Ali Podimin. Një mos marveshën, nuk kishim ne mos marveshën personale, po kishte aji veçanë se libri im shkruante për ato probleme. Në hijen e Alpe, do të thotë diçka për ty. Na i kemi Alpe matë më dha në Shqipëri, në Rio të jemi. E në hijen e Alpeve, do të Alpe të më dha këtë në Zvicër, ne do të thotë ishim diskriminuar për Jugoslavisë. Dhe ato i shprehte vepra ime. Edhe ai nuk deshti se ishte në redaksia tërë për pushtetit i Kosta. Pra këte deshti ta vetaj. Edhe unë e Diega librin tim. Mirë, po kjo libër ka qenë e botume në vitin? Po, e ka botuar, jeti, Ali Podimja ka botuar, ma vonë, mas 3 vjetë e ka botuar të njetin libër, po e kam rishkruar unë, se ishte Diego i dërshkrimi. Dhe thënë, kur e Diega i tërë dërshkrimi, e shkova poezin, Torzo, shpirtit tim. Kur është Diega dërshkrimi, në cilët vite? Do të do të botoshtë në të dhenitën. Do të do të botoshtë? Do të po e njejta, apo? Po e njejta. Po e njejta, tri pjesë kanë dalur më të thata. Do të thotë mendimi nga 81-shi, apo botimi i cili është dashur të bëhet, është bën vitin 2015. Po, ta shumë vonë, po... Nuk isha lektor. Gjitha, do thot poezit, këto kanë qenë dedikume në ato vitet të dhejta, apo? Janë në ato vitet të dhejta, janë gjitha poezit e mija flasin për kajatat e poblës shqiptar në sundimin Serbos Jugoslav. Pa. Gjitha flasin për atë dhe këtia Torzo shpirtit tim, flet në atë parë, ke edhe poezin këtu mund të lezësh nëse... Po, me gjithse ka shumë, ne nuk do të shkëpusim shumë e kohë që të lezojmë edhe poezi, mirë po une vetëm se në rase ju keni dveqoni, do thëtë, une ma te për njësëm nga jo, në rase ju keni dveqoni ndë një poezi nga kjo liber, edhe këtë mundemi të lezojmë. Këto poezi dhe të ishe dashtë dhe të izgjedhin nga kualitetit tyre, të bënë si antologjie për këtyre. O mjë, për nuk është bërë kjo. Ata përkëthysi si shqiptarë me të vërtet, i kanë zgjedhë poezi që mund të interpretojnë me letë në gjuhën gjermane. Edhe i kanë gjithë të poezi. Dytin njës dhe mëdhaj, njën është shumë i madhë, është për shemull e ke këto, djali i babën e ka poet, une i kanë cekë dhe përkëthysit, kush është përkëthysit për sësidhën poezi, veçantë, dhe dhe Arber Qelikun, Arber Qike. Në pa. Ndje, nga Maqedonia. Në pa. I përkëtaj këjtë poezit, po ma vonë mi dha të gjitha, se nuk
për të si për këthys është letë për ti, për ti stilizu ashtu. Po, si Gjerman, nuk i këpton ato. Se duhet me konë lektorin, të më thonë, edhe lektori duhet me konë në bashkëpunim me autorin. Une, këtu për lezaj, e kam edhe një fjalë timen, këto poezi dhe lirika nuk janë poezi të zgjedhën nga nivelli i përgjithshëm i tyre, por nga lehtësia e përkthimit në gjuhën gjermane. Nga lehtësia, pa. Edhe ashtu ato janë të shkruara në një gjuhë letrare, me frazeologji dhe metafora figura të përgjithshme të gjuhës letrare shqipe. Pra, përkthyesit e kanë vështirë të japin natyrën e mirëfillt të gjuhës së shkrimit. Ata nuk e dinë se si tinglon dhe si kuptohet nga lexuesi gjerman përkthimi i tyre. Shumë e vërtet. Këta nuk e dinë askush prej atyre autorëve shqiptar, qoftë nga Kosova, Maqedonia apo Shqipëria, që i përkthejnë librat. Nuk mendojnë se lektori e ka detyrën më kryesore. E lektori i gjuhës gjermane them duhet të lidhet me autorin dhe të njohë edhe natyrën e gjuhës letrare shqipe. Pa dyja gjuhë të njohën këtë nivel, Dhe që të japë me mirë atë që ka pretenduar të thotë pikërisht autori. Unë do të isha ndërlidhën këtu, unë shumë mirë përkuptoj këtë cilën ju e keni edhe paraqitur në këtë libër, sepse përkthyesi është shumë mirë, sikur se ai të jetojë këtu edhe ta njohë kulturën të perëndimit, ta njohë fjalën, po dhe edhe kuptimin shembull të vet një tuaj këtu. E kam një libër dytë që është në duar të lektorës, të femrës, po shumë i njoftën, ka dy fakultete të kryera, dy magjistratura, do të thonë magjistraturën e dytë për bën, tash e ka kryer. Edhe shumë e aftë për gjitha spektrat e kulturës. Po është ka qenë si asimtar, si logopede për mësuesit që nuk e flasin një gjermanishtin në shkollë. Edhe e ka atë libër që tri pjesë i ka lektoru, e një pjesë ende është ashtu se ka një lindja jo, tash në prill dhe të lindë. Kuptaj. Laura Shemeli, quhet. Laura Shemeli. Është nga Shqipëria, po? Jo, këtu nga Zvica është. Është nga Zvica. është shqiptare? Jo, nuk është shqiptare. Po rrimë me mua. Ajo rrimë me mua, mirë pa, ajo e din Shqipën? Nuk e din Shqipën. Nuk e din Shqipën. Ajo i merë me mua, bon, këtë të shpjegoj si bëhet lektura. E merë poezinë, unë i lexoj Shqipe, dhe ja thoma saj, shka kom dashur të them me poezinë time. Tekstualisht duhet, asë një presin nuk u zonë televizmë atë e përse... Unë me qëllim pjupys... Dërsa ajo e lexon përkthimin gjemërisht, edhe derisa ta gjenjë sinonimin ose antonimin e veçant në gjuhën gjermane, e ta bazoj, e ta le ashto. Pra, një fjal i ka 550 mas pak, të përthëm, sinonime, e 50 antonime. Antonime. A di shka në antonime, antonimet kundërshtohen, dhe sa sinonimet janë të njashme, një kajt, ishë në atyre ndryshme. Edhe, ashtu përgaditit poezia, pra, sikur se e ka thonë, falë se Ilja Noli, për poezit e vetat të përkthyer në Shqipë, që janë Shqipërime, edhe kjo dhe të dhëtë për shemëll. Oshtë sinonime. Ok, pra, në rrëse nuk e një diçka ma të e përshemi rrëtë sajnë? Kom qenë edhe njerë, ta dinë shikusit të uj, të misionit, se kom qenë edhe njerë në Gratë. Afër Gratës, nuk ka qenë në kampën Berë, kom qenë. Një orë letrare. E thirur nga shëshata shqiptare dhe kryuzve ose artistve të Austrisë, Aleksandr Moisiu, cilin e ka udhequr Europa Literatur Kreis in Kampfenberg. Dhe të udheqen e misionit e ka pas kjo, Europa Literatur Kreis in Kampfenberg. A mundemi vetëm se pak të shofë që edhe për shikusit jetë... Edhe ju thash që do të lexoj tri poezi për kësaj përmledhje, janë të përkthyera pa lektor,
Un nuk flas mirë gjermanisht, ju i tregova, të bëhet i gjermanishtin, po se kisha fatësinë, e kisha natyrore, kisha një fatësi të madhe, do të flasim më vonë. Tash po foli pak më mirë se përpara. Mirë po, kam qenë pa gojë. Edhe i lexova tri poezi ngadalë mirë dhe dy poezi për i tyre do t'ja kisha e thënë juve, është poezia e Cungimi i Liris, që është shumë e veçantë, edhe e treta, e dyta që përmendi juve, është Pasqyra Mitike. Shumë e vogël. Njërë po, shumë simbolike. Bash kishim dash të dëgjojmë këtë. Në Shqip, apo? Në Shqip. Gjep. Po, ani, Pasqyra Mitike. Njëriu është pasqyrë në të cilën shikohet jeta. E jeta një pasqyrë ku shikohet bota. Im zëtë, kur sështë pa mja bukur, kur që i ka fajat? Kja është një poezi shumë e veçantë, duhet të mendosh. Po, kuptimi, sepse une jemi bindun këtë poezi, se cili që e leton e logarit pak pasqyrën. Po kuptimi i kësaj poezie, shemull... Dy format. Njërëve është pasqyrë, se tash me thënë drejten, se që njëri i shpirtin e vete ka si një pasqyrë, qofë se pastron i ndotjeve, a jeshe dritën dhezit këtu, nuk dhezit jashtën, dhezit këtu. Pra, njërëve është pasqyrë, se këtë në shpirtin e vetë e ka një jetë është ardhë edhe ka pasqyrën, pa thamë pasqyrën simbolike, shpirt. Por, edhe jeta është pasqyrë, që në shjetë këtë bota. Pa diskutim. Gjitha onët, ka jemi është pasqyrëja. Mirë po kjo poezi tani nuk ka të bëj shemull me kombin, apo? Ka edhe me kombin edhe me kombet e tjera, edhe me jetën përgjithsisht. A në tri kuptimet. Kjo ishte vetvrasje një poeti, apo? Po. Tani kalojmë të... Të ti kështë a thonë disa fjallë dhe për këtë vepër se njërë... Une e kam një përmëvim Kosovë shumë mirë të mbajtë... Do të tash do të flasim edhe për këtë libër. Është vetvrasja e një poeti. Është një Gjakov e botuar nga shoqata e intelektualve Jakova në vitin 2013. Po, gjithë dy enigma i ke këtu, për shembull, si pyetë, sepse kjo vepër quhet vetvrasja e një poeti, e unë jam gjallë, jam poet e jam gjallë. Përsa e dyta, pse ka botuar këtë vepër shoqata e intelektualve Jakova, se aja botën vepër historike, po këtë vepër ka botuar. Pra, pa këtu i ke dy, edhe promovimin e ka bërë, po ajo shëqat në salë të lemne, palatë të kulturës, asin vokshi, edhe mund t'ja të regosh, e ka marrë me vjetë, që t'ja të regoni, është një promovim i veqonë. Do thotë promovimin e librit e ka bërë vetë shëqate Jakova. Jakova. Edhe botimin. Kjo është e bërë me në Gjakova, edhe botimin e kanë bërë. Kër flasim për vepën e dhvrasja një poeti, mund të them se pikë se pari titlën e ka provokativ. Provokativ. Pse? Po mirë, a kini mendu me vrajt në një poet, apo që kanë pak kini desht para kini? Vetvrasja. Poeti dënë me vrave vetën. Dënë me vrave vetën. Pas i ka mbijetuar për kundër tjeve, nën provat të atentateve që në bambi personin të saktuar. Aja është poet, e ka shpretuar për e tyrë, mas mami dëshërën të avaz vetë vetën. Pse? Të avaz vetë vetën. Pse? Sepse, këto, a i mezi u ka shpretuar në provat e armiq vetanë komtarë, në lumin e nxarive që për nëzjedhë një copet toke nga kolapsi i ferit të Kosovës, dhe thash që një përmledhe ka qenë që lidhët me libën e fundit, kjo vepër, lidhe nga fundi ferit, edhe me këta lidhet, po do të dhe me vun,
dhe në vend se të njihet nga ata, ata vazhdojnë të bëjnë të gjitha mjetet me të gjitha format, intensivisht, me dhunë, duke përfshirë edhe të njohurit e tij, lojën qore, pa vedije kombëtare, për t'i mbajtur shumë edhe ta likvidojnë në forma të tjera. Dhe pasi mendohet ky personazhi, vendos që ai ta vazhdoj veten simbolikisht. Pra, vetvrasja këtu nuk është vetvrasje një personi, por vetvrasje kolektive. Bashkë me te, ti vras 5 armiqë tonë të mëdhenj, kombëtar. A do të thotë kuptimin pikrisht e ka tek kjo, apo? Titullin e saj më të bukur e ka romani, që shkruar me të njëjtën pavarësisht subjekt, edhe është një roman, është prozë, se unë jam edhe prozator, edhe romancier, por nuk më një lexuese dhe nuk kam botuar romane, por tri romane janë të përfunduara deri tash. Nga ju? I kemi ato romane në këtu, apo? Jo, si kom marë, si kom marë. Ato dhe t'i lëmë për herën tjetër, me siguri ne do t'a kemi edhe herëve tjera, zotin Ibrahim Avdili këtu tek ne, në emisionin e radhës dhe të flasëm me siguri edhe për romanet që dhe të najsjel në studio. Ashtu, të jafsili, gjitha dhe të jafsili. Po, qka në veqonin fakt ju nga kjo liber, vetvrasja e një poeti? Qka ështyrin fakt? A i dëshon të bej një vetvrasje simbolike që ta ndëgjojnë shqiptarët, po që ta ndëgjojnë edhe ndërkomtarët, se ata nuk e lejojnë të gjithët që është shqiptare, e të gjithë azmit almeqë të tanë të mëdhej. Do thot pikrisht ka të boj me këto 5 pikët që maherët e... Me këto 5 ka të boj edhe kjo, edhe janë të shpejur 5 almeqë të tanë me të njëvën në Balkan. Cilët janë, zëtipa, janë këto të shkru me apo? Po serbet, bulgaret, ruset, greket edhe turqit. Okej, falim dirit. Të e në armisht të anë këmëtar. Po, a keni arru edhe ndë një tjetër? Po, edhe ndë një tjetër, tash, kje, dhe të të molin e zi, kje, në cëpë, dhe ato, a i lidhët me Serbin, mas pari kur tova në përmalë të zi, unë dalat ato parullat që kishin shkruar në shkollë, ata në dyrt... Unë tash, ju kisha ndërprejten këtu. Po, më brenda, a kemi edhe në brenda ndështë të ndënjë? Po, edhe në brenda kemi. Që ditisht, vedien tonë nuk lejojnë almisht tonë të dalë në sëpërfaqe, e mbajnë të mbytur, fel, me fena, me terror, jo terror kështu me push, po terror intelektual. Është mirë ju kuptoj. Zotë i madhë nuk e lejoj atë kërë personajin, edhe ka bon herën e parë, vetëm këtë vepër ka bon për një përashtim, se tëna vetvrasjet i dënën, vetëm këtë vetvrasjet nuk e dënën, se a i ndëgjën këtë vrasjen simbolike dhe që do të bon jaj, edhe ka ardhën këtë vepër, ka një pjesë të veçantë, një pjesë të t'ja them që ka një pjesë të veçantë, që ndimë zotë dhe zotë i madhë. Ta është zotë i madhë ati kushuar lejojë këtë. Po nuk e mundësoj vetë vrasin e ti, që të shërën të e të be. Dhe e ka një pjesë këtu që shumë është, më dhënë, këtë pjesë për e cekit është, me që ra fjalla, pamja dytë, jo, pamja tretë është. Pamja tretë. Pamja tretë. Intermezzo, të është në falë. Intermezzo të quëtë kjo. Intermezzo të quëtë. Që, intermezzo. Kënë në mes dhe dy pjezë. Se katër akte i ka, dërsa kjo është në mes këtër akte. Edhe kjo është një akte veçanë. Intermezzo. Intermezzo ka të qënë, dhe le bisedojnë zoti i madhë dhe ndimë zoti për këto probleme. Për këto probleme. Për këto probleme. Nuk e mëndësojnë atë të të vazhdojt vetën, nuk e lejojnë.
edhe shpjegohet kjo me vepër shumë më mirë se sa t'ju jap unë një zgjedhje. Se drama i ka 170 faqe dram, 4 akte dhe një intermezzo. Pra, bon 5. Ata thanë, 5 drama i ketë bëtuar, po unë një drama kam bëtuar. Janë dramat e tjera, një 5 drama i kam, si dhe mos tani, edhe një isha me thanë që është shumë e mirë, po nuk bëtuat njëherë për mjetë. Po me siguria të re, na ilusim me ata cilët na shikojnë, ndoshta në bazin nuk e keni edhe mundësien për gjitha mi arritën, ndoshta paraqitet dikush i cili do t'ju ndihmoj rreth mjeteve financiare për votimin? Faleminderit, unë nuk bile si sponsor, në qoftë dikush jep sponsor dhe sponsorime që kanë dhënë në gjitha vepat, ku kom pas në nevoj, për shembull dy vepa, kjo vepër politike është bëtuar, veç mendime sponsorëve se nuk kisha mundësi ta botoj. Edhe kjo vepër në Shqipëri nuk kisha mjete për ta botuar. Këtë Onufri ka botuar në vitin 1987. Prandaj edhe sponsorin e qes këtu me adresa ti. Këtë edhe tash në qofë se del në një sponsor, faleminderit, do të shpresojmë, shpresojmë. Shumë vepa një në zhduk për i mije. Në zhduk. Zoti Avdili, ne nga vetë vrasja e një poeti shkojmë në qjellë. Tani pranë meje kam edhe librin, Qjelli i Paprekur. Është një libër me poezi e cila në vitin 2012 është botu këtu me siguri shkruan redakcia Merxhan Avdyli. Merxhan Avdyli është redaktor, ka botu brezit 81. Jam edhe pjestari i brezit 81, kam qeni i asaj generate. Po, edhe në sotim, edhe politikisht jam, e thamë si, se nuk jam parti politike, tash në shtat dalë, në që se kejota dhe një levizje gjithë shqiptare, po, si, me qenëzën politikë kanë qenë shumë të angazhuat ta dhe kom qenë shokit yre dhe kom qenë një organizat që e ka pas atërë Jusuf Gërvala, e kom bashkë më të e për me Kadir Zekën, pra edhe unë jam me ta. Edhe këtë vepër ka bëtuar me Merxhan Avdyli. Një vepër shumë të mirë. Qjelli Paprekur, cili është kuptimi apo qëllimi i kësaj libre? Po në qëse më falë, unë kisha thonë, kjo pse e quajtë a Qjelli Paprekur? Këte pse tokën është i mjeruar tokën? Dhe tokën e kanë uzurpue? Uzurpue në datë. A qjelli nuk mundin, apo po? Qjellin ja. Qjellin jo, qjellin nuk e zëtnojnë as pak. Qjellin e kanë zotrat, nuk e kanë njerëzit. Për fatë mirë. Njerëzit bënë, për fatë mirë. Pra, nuk e më rrinë qjellin me të zapojnë qjellin, të okupojnë, të ashtinë dorët. Që qjelli është shumë i paskaj. Të zëtë, kjo përmledhe pozive ka dalë mësi atë fatësin që të përmenda. Po, dhëtë këthehemi, po? Edhe një pjesë familjare e kom të cekëdhën këtë vepër, po si dhe mos qilin dhe vëqia, e kini pozit gjatë për zëusën e për tjerë, zotat plazgë, qilin i papreku që kini një pozit dhe me një dhe titull. Për zotrat, ka të bëja ti? Jo, nuk ka të bëjt për zotat, ka të bëjt për meneve. Mirë, po, ati emat e tyre janë dhe i drejtojme. Se e përmendët ati, ju të pak me thatë Zeusi, apo Qedune, Muhamedi, a janë gjitha ati të përfshim, ka dhe nga Azia, nga këto Budat, diqka, po? Unë jam bi-religjan, jam me zotin shumë e me zotat e tjerë, që në dima qarë tine. Po, një jetë, religionit janë të ju për njëzve, janë të lene sikurën e në nësime. Religionit si pas ju është i kryun për njëzve, po? Po, për njëzve janë kryun. Jo nga përëndia. Nuk është kryu asë një religion për i përëndizve. Nuk është kryua.
Atë unë e kam sedu edhe fetën, e kam planifikuar që dhe të botoj një vej për të veçant për rolin e tyre në qeshtin shqiptare. Edhe e kam shkuar diçka, gjithë edhe emat për Zotin që i thonë fenat e ndryshme, si ema shumë që njëzit lutën për ta, e nuk janë që për shemull për marëm Allahu, Allahu, ta përkëtesh me marë fjallorin, të të këshem pas edhe këtu fjallorin, për nuk e kam ditë se... Për këtë do të flasim dhe një herë tjetër. Qëllimi që qenë një këti emisioni të flasim për librat pak për... Këtë emat për këtë jenë. Këtë emat për këtë jenë emat në gjithur për njëzve. Jenë emat gjuvet ndryshme, të kulturat ndryshme njëzve. Pa kështu, i kuptoj edhe unë. Edhe gjitha fenat edhe këtu, po, jenë brenda. Se i lutëm Zotit. I lutëm, ku të i lutëm Zotit, i lutëm edhe atyne. Do të dështë qëllimi është një Zot. Po. Jo, është më më rëndësi. Qëka veqoni nga kjo, dhe thotë, kjeli pa prekur? Jo, përvequa nuk kisha, nuk duhet të ndaj asë një nga... Asë një, me gjithë se cili është e qmuar për juve, ju keni argju energi, keni argju kohë, keni argju e gjitha aty. Dhe thotë, ajo e ka vetë peshën dhe kërtimin... Tri pozitët i marrësh për kësaj që të kom cilë një... Në që se nuk në kam atë këtu. I kam një dy poezi të botuar në metaforën Kosovë, e kam humbur lemëshën Arianës, për shemë të kishë lezuar këtë poezi, të Junesha, ose poezin që e kam në Kopertin, e kam një poezi të veçanë, që urët e maleve, dhe këto dhe të kishë lezu bile ma te për për juve, edhe për shikusit ujë, Ma jep këtë, dhe thot... Orët e maleve. Dhe thot orët e maleve. Foli për gjitha dhe për zemër foli, me që ndeshje kisha problem. E kam humbër lëmshin e Arianës. Kush është Ariana? A bën të dim? Gjithë zotra të shenë këtë në liber, të kishe... Dhe thot të janë zotra, të po? Zotra. Ok, në për këtë liber të të flasim dhe njerë tjetër pak, ma shumë se këtu ka atërë me siguri shumë që ka të flitët, edhepse në gjitha në fakt libret jemi në disa sekuencat shkurta të i spjegu edhepse në vëjtët shumë atë e për diska të thuet. Kisha vesu lisi vetëmuar se fjalla është për lisi një shenjë. Lisi një shenjë të në Shqipëri. Ju nuk e dini. Lisi një shenjë të është kështë ndërtuar tani është një teqe, me pa ka qenë një kish, në të mërë. Ati është lisi dhe i porosita me telefon, të e dervisht më të mëdhaj dhe bektashive, kanë hynë atë lisin e shajt, që të një lisin e shajt, këtu e kam një piktur të vizatuar për mua, ka Halila Meti, ta i imi, punëshecit, është magjisër, i pikturës, bjetesa, ka përshë. Dhe dhëtë, një lisë me dhe bjetesën. Për shkaj të lisi Djego, lindë kë pepiri. A, dhe thot vetë kuptimi i qenka. Po, me gjitha të jetë të vazhdanë. Êshtë edhe ki riu. Sa dhe që të mundohen, të dëmtojnë personat njëzit, këtë shoshnis njëzore, shtetet, edhe të Djegin, si kurse këtë lisë, a i nuk shuët kur, së është dënë e Zotit, edhe që të pipa të ri. Zotit Javdyli, tash puvim pak të një pik ma e nëzet, të libra tjetër vimi ku ka të bëj pikrisht, se ne jemi këtu në Zvicër, është mërgata shqiptare e Zvicërës dhe roli i saj. Kjo liber është botuen në Prishtinë në vitin 2011. Ma mërminja se rrëth kësajnë e kemi shumë qka të flasim. është nga shtëpia botuse Brezit 81 në Prishtinë. Po, e prapë Mërgjen Avdyli e ka rebotuar. Prapë Mërgjen Avdyli. Mërgjen Avdyli t'i ka rënë në dorë kjo vepër se... Dy vepat më të mira i ka bëtuar aj edhe për mbledhën e pozive dhe këte. Tash unë e një pytje, zëtë Javdili, dhe thot ju me siguri jam i bindun
si për mu, po edhe për gjithë teleshikuesit e radio televizionit Syri Blu, sepse zotri Brahim Abdyli ka bën një përmbledhje, do thot, nga vitet 80-ta, apo më zgaboj, me gjithë se unë do t'ju pys, unë i shof fotografi, do thot, në bas demonstrateve para Kombeve të Bashkuara, apo vendet tjera të caktu me këtu në Zvicër. Edhe një artikull dhe ta ke marrë me siguri, për këtë thot, një artikull, se kam shumë artikull, po ato nuk i kam marrë të gjitha, po këtë artikull i kam marrë, dhe ta gjej, shumë. E lidhja Kombit dhe çështja egjiptare, kam shumë është artikull shkencor, kjo nuk është artikull gazetar. Kjo është pas artikull shkencor. Unë e shoh kjo është pas luftës e Botume. Nuk e përmbledh vetëm vitin 81. Po. Edhe ky libër nuk është edhe magistratura ime. Magistratura si kam hek 50 faqe të librit, do të tiroj për një libër tjetër. Ato janë shkencore. I kam ikë ato 50 faqe dhe i kam lënë për Lvivën. Dërsa 50 faqe janë po këtu. Fillimi është shkenca politike, dërsa edhe histori, dërsa tjerat janë pak edhe të matlira, janë biletistik, kuptoni ju këtë temë nga... Pra, edhe biografia është aty, kështu ka dalë këj liber si liber ka trijat, i kombinuar. Është libri i parë që ka dalë për çështjen shqiptare në Zvicër, ma vonë dolin edhe libra tjerë, për shembull, i keni e zveçanë. Çka keni përmbledhën të gjitha këto në këtë libër? Do të thëse, unë e shofë këtu e keni pjesa parë, gjurmët e para shqiptare. A, shumë një. Jam një spi gjurmët e para. Do të kjo është pjesa parë, në sa pjesë kjo është të shofë me këtu? O edhe ato që dija për Zvicër nuk i kam thonë në këtë vepër, po dishka pak personale, pak biografike, pak bilicistik, pak shkencë, pak historie ose shkencëa politike, po dhe thotë kjo rekapitulohet e tërë qështja, është edhe një ekstension shumë mirë i një shoku të shkrimtarit nga Sangaleni, që më një shumë një dhe unë e një këte, Zima Gjere, e mori vetë me të shkruaj një recenzion, vetë të shkruaj këtë recenzion, dhe për them që dhe këtu, e ka pa shumë mirë, se kanë shkruaj dhe tjertë, po e ka pa shumë mirë, më thonë, edhe jetën teme më bëna këti libër. Dhe thotë, në këtë libër në shofë, dhe thotë ju, jo keni përfshim atë për nga vitet 81 me demonstratat për drejtat të cilët ne këtu shqiptarët gjithë kemi kërkuar para Kombeve të Bashkuara, kemi fletën me javë atje përpara. Dhe zot janë ditë hijet, e them si e thot Gëzim Ajer, ditë hijet e mërgatës shqiptare në Zvicër janë këtu në dioptrinë e skicave autobiografike, studimeve dhe akteve ndërkombëtare. Pra edhe aktin tërkëmëtare, kom qenë edhe vetë në Kombit të Bashkuar, e kam edhe një fotografi të botuar më duket, po, është të botuar, janë bardhezi këto fotografi. Po, në shof janë bardhezi tasaj kohë. Me, PC i kam kolor, po nuk i qiti, a i kushtot të shumë shtetë dhe u desh. Kuptaj. Unë e shof, këtu keni shumë përmbledhje me shumë politikan dhe aktivist shqiptar, si Jusuf Bardosh Kërvala, kom shumë edhe familje e Flamur Ametit, ka shumë... Nipi jam është. Sali Sejt Bukola, në pritje të Ramush Aradinaj, do thot, shofune... E gjepqosën tia, Gjivicën e ki... Jënë këtu gjithë... Lumat Gjivën, a din Lumat Gjivën që ka qenë... I keni do të gjithë partive këtu... Për të ditë lëzusit, a lëzojnë i vepër për shkenca politike, edhe nuk ndalen të këto fotografi dhe qanta të shikojnë, pëse nuk ndalen ata të shikojnë këtu? Do të gjitha du të shikojnë, edhe sheshin kurti në Vëzvidhë, e kom qitë dyti herë, edhe tjerë shkencëtarë që në shqiptarë, po njënë zvistanë. E gjithqosja
që në kombit bashkuar jam unë këto, kombit bashkuar, Agi Vincen, Ram Gosumin. Po. Do të një numër i madh dhe dashkëve primtarve. I Isusit të parë demonstratave, ke këto. Krejt, 5 vetë matë një utën, i ke këto. Një të bimi Ledekes, që kam qenë atërë. Dhe më nënë, këto fotografi janë. Zëti, Abdili, me gjithë në poflasim të në kohën edhe për libra. Tani, ti lërgomi libru edhe të këthemi diqka tjetër që ti rikëthemi pasaj edhe matutje. Përveç shkrimit, zoti Brejm Avdyli me qka është marë edhe me gjana tjera? Apo tanë jetën ja keni dedikue shkrimeve? E gjithë jetën ja kom dedikue shkrimeve, është e vërtet kjo, po gjithë jetën ja kom dedikue popullës të kombit shqiptarë. Në gjajve për gjithë me të kombit shqiptarë, edhe gjithë një kom qenë aty ku jenë shqiptarët, edhe në demonstrata, edhe në gjitha këto, gjithë mund kom qenë levizje. Po, zëtë Javdili, me qka dhe edhe tjetër jeni marë? Me qka jenë marë, me qka që marë, që jenë marë me gjona të qia. Hajdu të leke... Këto pisleshe nuk i kam pasun si njëri. Jam kënë kënë dhe tyne. Po, ato që i ka pas publik shqiptar, këmë shqiptar, në vedijen e ti, kom qenë edhe unë njëri për atyne që ka qenë... Ju keni shumë miq në Shqipëri, keni në Kosovë. Po, edhe në Malzi. Edhe në Macedoni. Në Macedoni. Macedoni, në gjithë tokën, kretë në Evropë. Po, qëka ju ka lidhën njëve ajo, Matje, për që tjeni... Me ato miqë. Ma tepër jam... Shqiptarë, gjithë shqiptarë. Pikrisht. Jam lidhe me ta, po janë njëzë dhe mdhaj, tash dyjerë më kanë vjedhë telefonin, mi marë, ku me ditë, i ka ra ndërmen, se i kam 1200 numër telefonit, ta e dishu se 100 telefona i se cili do t'i rezervoj në kartë. Unë e gisha... Qipsin, të qënë, edhe ma vodhen, i më njoftë në Turqi, i më njoftë Turqi shumë erë, edhe demonstratën më të madhe, më të fuqishme, e kanë bon ata, shqiptarët të Turqis, në nathin. Do të djeshta librëve ju i në marë... Në qendër të servisë, që greket, edhe pse jonë 4 milion e sa shqiptarë, avanetës jonë dhe ata, nën popullë shqiptarë tash, arber jemi krejtë, arban disa quenë, arbesh disa quenë, arbeshet në Itali jenë shqiptarë dhe ta. Shumë e vërtetë. Avernitasit jenë shqiptarë, anautët dushi jenë shqiptarë. Pra këta e matë ndryshem i njëti popullë është. Shikues të radio televizionit Syri Blu, jemi në emisionin kulturor, këthejemi në pjesën e dytë me zotri Brejm Avdyli. Zoti Brejm, në folëm deri tash rrëdh disa libreve, po këtu kemi edhe një vark tjera të libreve, cilët do të mundohemi të shpalosim ashtu si tjera deri më tani, dhe pasi ta krymë me këto libre, do të marim basa në një përshkrim të juvin në përgjësi tjetës që veproni dhe jetoni këtu në Zvicër. Tani në radhe kemi Zogu i Këngës. Do të të është një liber me poezi. Është poezi të zgjedhër nga tri libat e parë, me që kanë qenë gjedhja tyre shumë zëshme me këtë kote të gjema të vepa, edhe jenë vepa shumë të njërna dhe shumë për cilën nga kritiket të recensionistet. Shof, është bëtuaj në shtëpinë bëtuse Pjetër Bogdani në hasë në vitin 2009. 2009 është bëtuar nga atërë ka qenë magjicë, të ashtë doktor. Vesh një moment për shikuesit të kenë. Esim Moadri. I gjithë këto poezi, sepse dëshërëndë që të akthej i lezusëve dhe njëherë këto poezi, që të lezojnë lezusit dhe të gjekojnë bi këto poezi dhe njëherë. Dhe ato që i zhjodhi, a i lashe dhe unë, jam shumë
Në fakt, unë e shofë shemull, mirë do të kishtë qenën që ndonjë nga emisionet e radhës këtu në Radio Televizionin Syri Blu, do të ketë me siguri edhe disa kritik tjerë letrarë cilë do të juftojmë zbashku, që se cilin një nga një emision cilin Radio Televizionin Syri Blu e kanë plan të ardhmen zhvilloj me shkrimtarët cilë të jetojnë dhe veprojnë këtu në Zvicër, do të thotë një nga emisionet që do tjetë enkas për shkrimtarët, do tjenë fëtum nga tre shkrimtarë nga një liber, do të thotë tilt derim tani nuk kanë pas mundësi ndo një nga televizionet atje tek në Kosovë, apo dikun tjetër ti shpalosin. Do thotë Radio Televizioni Syri Blu do t'ju mundësoj shkrimtarëve, si në Zvicër, po ashtu edhe në Evropë, do të t'i paraqesin ato shkrimet cilët në fakt shkrimtari do t'i ndjej në zemër edhe ma parafërsisht do t'i diskutojmë edhe me shkrimtar tjerë, kështu që e arrinat efektin dë vetë cilin ndoshta dhe libra që sot ne nuk do të mundim gjitha t'i shpalosim në atë mënyrë më të afërt. Nuk do të t'i shqyrtojmë, asë faqe për faqe. Shumë e vend, herë po, pikrisht. Po, pikrisht një, edhe librat e mi janë të lezua dhe të ka recenzionisht shumë dhe recenzionisht shqiptabili. Ma dje, kisha përmend këtu besim modin që ka një parathënje që është vetë një studim, një vërtet për këtë zogu i këngës. Zogu në këngës. Po, kisha përmend edhe 4 recenzionist, 4 recenzionist i kom qitë në Kopertin, vishë e mërtë dhe ka një citat për tyne. Dhe më thonë një kritik njërë, dhe lanë shablo është kritik shumë njërë, ma të barën, ose ma të mamin Ramadan Muslehu nga gazeta Rindja tërë që i bëton dhe njësa. Dikush po, dikush pak kundër po, njëse une 4 recenzionistët matë mirë që i prezentojnë gjitha visave shqiptarë jënë dhe këtu në këtë pozi. Po, tash nuk do të flasë për këtë liber, do të kisha thënë për zogun e këngës dy fjalë. Po. Din me meti pasadin e ka zogi dilit. Zë unë zogi këngës e kam. Zogi veçanë, zogi këngës. Po, cili është dëllimi zogi dilit me këngës? Po, edhe një, në zemirë ta e kanë zirë tretën. Zogi zemrës, zogi zemrës. Se i zogu këndonë, si zogu i djelit? Ashtu, si zogu i djelit, si zogu i zemrës. Se është zogu i zemrës vetë, po këndonë, pra është zogu i këngës. A është zogu i këngës, që lidhët me këta tretë. Po kjo... Statuj. Statuj pa kokë. Pa kokë. Êshtë statuj e vërtet. Kom shku në Luver, Parisit, edhe kom fotografu vetë. E kom nëzirë në Kopertin. Kja është... Po cili është kuptimi, do të ti, i kësaj libre, zogo i këngës me një statuj pako. Selena, zotnesha, parë për lazi, është i kjo, Selena. I thëjë në greke, është për lazge. Pikrisht ju pyta që të din edhe shikuesit të din në fakt për çka bëhet fjalë, se ata kur të shofin këtë... Po në gjitha vepat e mija flitet edhe për këto, po jenë shumë të këto, edhe unë jam edhe kritik letrar, edhe gazetar, ish gazetar. Në pas një rrisë timen... Po keni punuar në një gazetë maherët? Po, 5 vjetë kam punuar në Zvicër, kam botuar rrisën qëndresa, po kam cek edhe në faqet temën të internetit, e kej aty, kam cikë edhe disa shkrimi, edhe në faqe njime ka atë, si... Qëndresën. Qëka do të nga veçonit që mëllë ju nga kjo zogu i këngës, zoti? Gjitha, në poezitës gjitha, janë poezitës që shkun në libër, shkun poezitës gjitha, këto i ka gjithë redaktori, edhe recenzienti i parë, që është njësoj, si kurse redaktori i Shtepin Botuse, këtë dhe Bogdani. Do të veçonit këtu në një poezit? Mesim Hadë është kë, një gjastërësat Botuse, po aji e lanë në vendet ti. Mesim Hadë ka shkuar një recenzion që është shumë i mirë për ta shikuar, edhe më mirë se shumë të tjerë, po nuk është dëllan shabdo kë. A do të nëjletonit ndo një poezi për i kësajna, po...
edhe do të nëse dëshiron ta lexoj në një poezi, do të isha lexuar në një poezi, për shembull Zogu i këngës. Zogu i këngës? Po, Zogu i këngës do të lexoj. Edhe mund të isha lexuar Piramida. Ai ta lexoj Piramidën me se ka të bëjë me Egjiptin kjo Zogu, po. Zogu i këngës do ta kisha lexuar. Zogu i këngës është një zog i veçantë i këngës ky që këndohet në këtë poezi. Po nuk e ka marr titullin, nuk e shpreh këtë titullin, çka është Zogu i këngës. Thash më parë, Zogu i këngës është midis zogut të ditës dhe midis zogut të zemrës, se ai është vetë zemra dhe këndon. Hajde ta shohim pra po, me zemër. Ja kanë plasur zemën ngricat e shpirtit, e bora e përbuzjeve, bistofën e vetmuar. Ja print e shëmtis e kanë zënë kotjeve pastojish. E vetëtimet ja kanë vrarë tingujt në shqep, sa herë ka filluar të lumen këngë. Kur është qarë tokës, lisat e shpresave ja ka tharë në rrenjë. Kur është qarë qiellit, si pasqyrë thyrë, gurat e durimit ja ka shtjerë. E tash sa ko, klith e nuk jepet i lumi zogë. I lumë zogët, i lumë zogët, që nuk jipet kur. Zëtëbejmi, në kalojmi të libra, me gjithse ne me qef dhe të flasim shumë edhe ma gjansisht, mirë po, këto e një përmbledhje shkurt ku, si tash në emisionit tjera, do të kemi mundësi që veç e veç për si cilin libër të flasim. Në kërkoj që ku zëtuaj falje, se kjo është intervista e parë mas 11 vjetët që i kështë atë fasesin në Shqipni. Po, ku keni qenë në herën e fundit në intervjis, dikun ndo një nga televizionet, apo rrët e televizionet? Jo, ma pare këmë dhënë edhe intervjis në televizion, po kanë qenë Tiranë me te përse që në Kosovë. Në Kosovë nuk këmë dhënë intervjisa, asë një asë gazetave nuk këmë dhënë, po disa i kom pas në për gazeta, disa i kom s'jel, kom pas qështje të mëdha, po këto qështje jenë me të dhësët, që dy i kom s'jel për i atëherë, për i kohës i kom rrujtër këto, edhe një në është dhënë, tëmë në ASD, Aliancës Sosialiste Demokratë të Shqipërisë, është dhënë një intervjisë e gjatë, në dy vazhdime ka qenë kënë intervjisë, një popull që nuk ditë mbroj me gjelëzit të drejta të veta, historia i bëhet njëkë dhe arranë për gjithmonë. Unë kam pas frikë dhe kam dhe sëtë që populli shqiptar po e arranë qashtën shqiptare, se qashtën shqiptare shumë e madhe se kjo që kemi. Qashtën shqiptare duhet të zgjidhët. Edhe, prandaj... Vashë zotit një ditë, me gjithse, ma mërë minje si jenë këta politikantë në rrugë drejta, po? Jenë... Për krahë vështirësive. Për krahë vështirësive janë rrugë drejtë, po edhe qashtë e shqiptarë du të thjetë ma drejtë të zgjithët. Shpresojmë të armën, pa. Po, për brezat e ashme, për brezat e ashme me lanë një vijë që të thjesin në të rritim e të të zgjithin. Se nuk dije kur të zgjithët dhe ajo që është. Vash zoti. Vash zoti. Kalojmë lëvoshka e vdekjes. Edhe kjo është një nga librat e radhës. Librat e mi, Faj Konica e ka botuar, faleminderit. Shtëpia botuese Faj Konica Prishtinë 2007. 2007, edhe para kësaj është kjo tjetër papër, Faj Konica. Është edhe kjo, Faj Konica do thotë vragat e një kohë. Vragat e një kohë. Janë dy përmbledhjet e para të dërgimeve. Edhe... Kur ta gjithëzash këto dërgjime, thua dhe kjo autori i mirë i poezis, qenë ka dhe përzatorë, po këto qenë kanë pak dërgjime, nuk qenë kanë ashtë dëvërteta, po unë të thashë me parë se jam edhe romancier, dhe i kam romanet janë shumë ma serioze dhe më dha, po nuk janë këto dërgjime, to janë dërgjime të parat, biografia, është edhe këtu, janë shkruar në për ndjekjet të shumëta, kanë dalë nga disa proza, e këto janë dërgjime që përmledhen këtë dy përmledhe të rgjimeve që ka pëtuar Faj Konica. Unë e shofë këtu në këto të dy libra dhe thëtë të pëtuar nga shtëpia pëtu se Faj Konica.
Në për të gjitha këto tregime shkruhet e vërteta, çdo ngjashmëri e zhvillimit, personat, ngjarjet, është e sakt tregimit bustjeshje e tretur e një gruaje është inspiruar jashtë rrethit të ngushtë autori. Jashtë rrethit të ngushtë është topitja, një i burgosën politik që i shok i jemi edhe është një gjarje e vërtet, por nuk është inspiruar direkt për familjes sime, nuk ka lidhje familjare, mirë po, kjo është shumë një tregim i vërtet edhe i vetëm tregim që kam nxjerrë ndjekjet e mia për ndim, për mërgat. Dhe ndjekjet e mia ishin shumë herë edhe shumë herë kam qenë dhe arrestuar, edhe në Zvicër jam arrestuar në Curi, e jam dërguar, duhet lidhur në kupe trenit, e më kanë shpëtuar policia italiane që doli Venedik. E kam folu dhe italisht në atër, e kam folur mirë, edhe frëngjishtin, mas pare kam su frëngjishtin, kam zënë vendin e tretë në kretë, ishë Jugoslavin, e kam zënë përgjuhën frenge atër. Po, këte nuk e din edhe ledzusit nuk e din sa gjuhë. Po, pikrisht, synimi edhe televizionit Curi Blu, shikus të ndëruar, pikrisht është ka të bëj me mërgatën, cilët është një numëri madhë, këtu në Zvicër dhe në përëndim, cilët kanë shumë qka të flasin, cilët kanë vepruar, kanë kryuar, mirë po mundësi, dheri tash nuk i kanë pasën të ishpalosin gjitha ato vujtja, po për gjitha ato mundet, gjitha ato të arriturat vetët cilët i kanë bëhë këtu në përëndim, ndo një nga rëdhe televizionet atje tek ne, sepse duhet të logaritim numri maj madhë net mërgatës, jemi pak të pa njohur për ata në vend lindja, apo në fakt ne gjithojrë që shkojmë në pushim, është një pushim i gjithë mërgatës bashku, sa që edhe po të dojnë ata të meren, me neve nuk e kanë mundësie, sepse është aqë ose nuk në kanë dorë, ose nuk në shojnë, ose nuk duen. Edhe kështu kemi me të dhe ne si pëthuaj se panjohur. Pikrisht, e rëdhe televizioni Curi Blu, pikrisht e ka këtë synim që t'i shpalosim ne mërgata këtu, ato cilët ne vërtet i kemi ba. Dhe do thotë këto libra për juve, zotë Ibrahim Abdyli, është, unë e thëmë muë me shumë keqardhje deri tash, nuk e njofin Ibrahim Abdylin. Pa marë parasysh, shembul, ka kritik. Ma djesë në solotun. Ka djesë. Kaloj gjithmonë, por nuk e dinë se unë kalova për skajtë tyre, mje po, kështu është jeta. Jeta kështu. Do thotë, kalojmë të një liber tjetër, Gjuha e Dheut tim. Me qëfar gjuhe flet Dheu? Me gjuhe Shqipe. Gjuhe Shqipe. Shqipe flet. Atëhere, pra, do dhe të kjo ka të bëj me poezi. Edhe kjo është bëtuar në Shqipëri, që së tash 3 për mbledhje i kam të bëtuar në Shqipëri. Kjo është, do dhe të bëtume në vitin 1999 në Tiran. Në Tiran. Dhe është i për nga Albin. Albin. Albin i ka qenë një shtepi që ka bëtuar disa vepat nga tardët nga Kosova. Edhe këtë përmledhe, kjo përmledhe shumë e mirë, po tash nuk e njojnë asë lezuësi sa duhet nuk e njojnë, po është një vepër veçantë edhe kjo përmledhe e pozive, se cila është e veçantë për një tjetës, nuk e përsërit asë një vepër përmledhe në paraprake. Une shofë këtu në këtë poezine parë shkruun marë një grusht dhe Kosovë. Gjithmonë, me atë dhe, me atë njëzë, e përqafoj si fëmijën, butësisht e plot malë. Po, e keni marë ju ndë një grusht dhe, e keni në banesë nga Kosovë që e në bani këto? Jo, e ka marë nga liqeni i Strugës dhe ruj maket në shtipit temin në Morin, në Gjakovës, Teruna, e algët e Strugës që quenë make. E nuk e dinë Macedonit, i thonë, na je Macedon, shqiptarët nuk janë Macedon. E këto. Po, une e kam marrë atë e ruj, se lere matë dhe une tjera që janë të lidhëna, jem të lidhën
edhe natën edhe ditën me njerëzit tanë edhe me shqiptarët, edhe me çështën e tyre, edhe me poezinë, me letërsinë, me shkencën, me gjitha. Ne mërgjimtarët e kemi dhëmbjen në shpirt, e kemi dhëmbjen në thunë, në gishtë, në majë të kokës e kemi. Dhëmbjen dhe vetmin, i kam këndua më tepër se tjera. Dhëmbi kanë të gjitha poezitë, dhëmbi të i theksoj edhe i nëzirë në sipërfaqe, që nuk dërohet më të tje brenda të shuët e tja, dhe vetë mija më sakaton atë tjetër. Zoti Ibrahim, një pytje jashta librave, jashta djetëve, një pytje spontane më vjenë kështu muë, cili është dhimbja ma madhe e një gurbet qari? Tash une këtë nuk përflasë për dhejën, për vendindin, apo për luftën, apo për okupimet, apo për djeta. Qka në fakt është dhimbja e një gurbet qari? E pys këtë pytje sa jemi të ndjeshëm në dhimbjet për vendindjen të këne atje? Nuk e di sa jemi... Sa jemi emocionuës? Unë si poet, si shkrimtar dhe si ish gazetar, dhe sot jem dhe gazetar, ku dua të shkruaja ka gjuhën tje veçantë, dhe gazetaria ka gjuhën e veçantë për shkencë dhe për letërsie. Po e di gjitha gjuhët, i zëtnoj të trijat, po shkruaj, sidomos në të trijat, me dalu gjuhën shkencës dhe gjuhën letrare e ke dalush me, edhe mundësh me gjetë se cili është dalimi që kanë këtë gjuhë. Një po, ajo që më pyrët e ti, gjithë jetën me ka përcjel dhembja kryesore për qeshen shqiptare endë të pas gjithër dhe e kam kërkuar cili është të dhevjoni parë, cili është të dhevjoni parë. E ku të them ty, të shqetsosh, se nuk është vetëm ky adheu që jemi sot ne në Shqipërinë, në Kosovën, Maqedonië, Kosovën Lindore. Pa, Kosovën Lindore, pa. Nuk i thëmë Lugina për Shqipërinë, i thëmë Kosova Lindore. Edhe dhejnë një, të dërgoj një shkrim veçantë që kam marrë me veti, e kjo është një çështje urgjente për shqiptarët, dhe kam dërguar në Kombet e Bashkuara dhe më këthyjë rekomande e ka qene, më këthyjë se në Shqipja kom dërguar, nuk ja kom përkëthyjë shumë. Edhe këtu këtë hartën që e kom dzirë aty që në bashkë. Bon të shofë, lutëm, zëtë jam dilin. Kjo hartë kja është shumë e veçantë për juve. Po mirë, qka paratit një në këtë hartë? Këto janë ishte e tore tona që ka Serbia të kupuar dhe që ka lirë, për thamë, për lirë shpej shqiptarve. Do dhëtë kjo është harta e Kosovës, apo? Jo, Kosova vejur është, jeshtë Kosovë. Do dhëtë deri... Dhej komuna. Kjenë ka deri të Molla Kuqe këtu, njësha? Ati pra. A për këtë asyje dhe kanë gjurën të Kuqe. E dhe Molla Kuqe. Zëti Abdili. E të shumë një, shumë një. Pa, zëti Abdili, tash une... Edhe Arban ka një fshat, një fshat ka Arban, ku askus nuk e qanë kokën, pse quët kja Arban? Edhe nuk e ka, serbet më të dikët nuk e kanë dëshuar këte. E kje këto, kje këto, fshati Arban. Fshati Arban. Kjo kufizot me... Në kur shumë li që në ka, do thot... Deri të nishe. Deri të nishe, do thot kufizot në kur shumë li dhe... Nuk i thëmë Lugina për Shqeves, po i thëmë... Edhe nishe është... Unë nuk do të pysë, me gjithë se unë e kam dëgju ka diqka Leban, apo a është në fakt kjo nuk e di? Kjo është harta e parë me emra Shqipe. Atje jenë dëshuar emrat. Po. Do të tash a jemën nuk egzison, apo? Jo. Do të kompjute ti për qila dhemje me... Une dhemje... Dhemja më përqit gjithmonë për të asigruar një teritor trojeve autohtone shqiptare.
e të bëra e mafër një me tjetën, se të huet, ne tash për tash, ne udhtojmë në politikën e shprishjes, vetëm shprishjes, e identitetin me prish, edhe me emra, me prish. Dhe djemi në politikën, po thujë kështu, në jetën e përditshme, në shprishjes, në shpefillimit, dhe jemi pra në kundër çka duhet të jemi. Na duhet të jemi, ka hecim si populli që të truar, ta kemi për diapazon tonin, hecim me demokraci, me lirije, me këtë, me këto elemente që jemi fituar në shërshin ton, ka bashkimi kombëtar shqiptar në jetën e lirë, për them nga dishën e rikë, edhe në Europë. Pra, kështu të jemi të organizuar. Jo në këtë politikën e shpërfiles, e shprishjes, e kësaj destruktive. Pra, jemi ka jetësim destruktive, në vëndë se të jemi pozitive. Kuptoj. Une në këtë libër gjuha e dheut të temë. Une lexoj disa tituj të këtinve poezi. Është kuha luftës dhe Jënë disa, do thotë, vetitujt në për rërën e harrimit. Këtë me sigurin do shtë dhe reka e ka quen, këtë rarë, apo? E dhe kemi ruetur, rërën e ka gjithë një mejtë e ka në rërën. Rërën e imë të pata fatëshin time. Në fund kam zënë rërën e imë të mërdet 3 herë gjaku në trunë. Për është tjeve. Jashta dheut. Shemullu në shofë këtu fanajri që nuk shuhet korë. Masë ndëj, ki lutje të bariut, Lisi Diegur në vetëmi, ka shumë... Kja përmledhe është blokuar... Një përshkrim më realist që së më pëlqen as mua, dhe të të ka gjanat cilët vërtet... Ozi moderne janë, po nuk e... Vërejtje zonjë plak për qenje të turbuar, vajtje që nuk duan titull, dhe të të... Këtu në shofë shumë qka... Kanë qenje dhe të bëtua... Gjitha kanë qenë bëtuar në revista që kanë qenë në Shqiptare dhe si dhe mosën në Zvicër kanë qenë të rebëtuar, po rëndësit ma dhe nuk u ka kushtuar dikush këtyre poezive, vishë një recenzion e majnë mend, po nuk u ka marë, atë e ka shkuar magisër Kadri Regja, një ish dhe tash shok i imi, gjithmonë mek i imi, e gjithmon në Sangalën, aje ka parë këtë përmledje në vend që ta shuën 10 atje. Dhe ka shuën një recenzion që është shumë i mje. Zëti Avdyli, tash një pytje jashtë shkrimeve, ti si mërgjimtar e ki bo gjuha e dheut tim, dhe thot, pytja vjen, po sikur një shkrimtar të shkrunte në Kosovë apo në Shqipëri, njëjtën liber, si do të ishin ndjenjat për atë shkrimtar, në krasi me juve, kur ju duhet kujtu se jetonin në përëndim dhe me siguri kini ndjenja ma shumë për me shkrujten, sa kini arritën të shpreni gjitha to dhembje, ku pak ma herët edhe ju pyta. Une e kam pas në faqin time në internet, e kam pas një thënje si poezi të Lutra Ashkes, së është bëtuese e kësaj përmledhje atje në Shqipëri, në Nufi ka përnuar atër, ta shë ka shtepini vetë bëtuese, për poezi, për gjuhën e poezis, për poezin dhe gjuhën e prozës dhe prozën, edhe jetën përgjësisht dhe shumë vërtet ka shkuar për krimtarin e kryusve qiptar një thënje të veçantë që lidhet edhe me mua, lidhet edhe me krejt kryusit shqiptar, edhe ata që shkujnë poezi edhe ata që shkujnë prozë. Poezin du të ketë ka një gjutë të veçanta, poezit edhe proza ka një gjutë të veçanta. Gjua letërsis është për këtë dyjat, po këto gjua letërsis janë pak ma të veçanta. Poezia shkruhet në përndjekje duke ikur për pushtetit e ndjenë poezin edhe e shkruan poezin, nëse nuk
të më thonë, edhe në poezi i zgjedhë temat, nuk i shkruaj unë hajtë të marrë një poezi i peshkuj, si... Dhe ka një kuptim. Po une, mas pari e shkruaj 10 herë në menje timin të terën, atër e nëzirë në letër, kur t'jen e gashme. Edhe këtë shtu jënë të shkruaj në pjesa ma madhe poezive të mija. Dhe t'i këtemi pak një përmledhje, mbasa një për gjitha. Edhe titullin 10 titull, tituj të t'i kishte kjo përmledhje, sikur, avërsisht sikur kjo, po nuk të t'a kishte shprehur tërë atë që shprehe gjua edhe o tim. E shprehe dhemin e poetit dhe kinë poezi, po ta dhemin e poetit, këtë veçant, këtë poezi, jo përka vlerat, se vlerat jenë, gjitha poezit jenë aty. Se cilja ka peshen e vetë. Po, peshen e vetë ka. Po një vjesh shumë të mirë, mali për të pakthyer, elegji, e vetë një elegji që kam shkruar. Qëka do në thotë kjo mali për të pakthyerit? A nuk do të shkruar është i muë? Kja shku në Vjenë, në Vjenë është kruar, në Vjenë, shku në Vjenë, 1995, Vjenë, edhe i gjithë ditën kam pritur, duke qajtur, në për rrugët e parkun e Vjenës, dhe i sa kam shkruar këtë poezi. Dhe kjo quhet elegji mërgimi. Elegji mërgimi. Ta shprehë pikërisht atë që dhemin e mërgimit. Pikërisht është. Të shkruar në elegji. Kjo është e parë e vetë një elegji që shkruar këtu. Edhe kur ta lexosh këtë poezi, do të shkojnë lëtët qërk. A bon të shof, vetëm se pak të shof, vetëm se që ka në fakt. Edhe ka përsëriti, një përsëriti kënë të në elegjin. E ke përsëriti gjithmonë. Pra, duhet të lexosh 3 herë poezinë time, që të kuptojsh. Më dogji mali, o zot për arën time, e fjalë nuk gjej prej dhembës. Do thot, kjo është ajo dhembja që ju pyetëm pak më herët, apo? Po. Do thot, gjithmonë ka të bëj, sepse edhe me adhëmbjen, me gjendjen, me dhembjet i ka të shumta, e ka dhembjen për shumë. Për familjen, dhemjen për poplin, dhemjen për shtetin, dhemjen për gjitha. Për gjitha. Do të gjdo gja e cila prek pak si në atë mënyrën jo pozitive neve në dhemë për shumë. Po. Edhe jemi shumë... Zemën të ndjeshme, unë e kisha pasë, vete. Në rrëse nuk e një diçka dhe e rrëtësajnë, do të thotë, ne jemi gati të lidhje nga fundi i ferit, edhe pse na e kemi vërtet tash këtë librën të fundit, ku ka ndërlidhet edhe me këtë sa i përket libreve, me gjithse... Unë kisha sjellë dhe të tjetë, po nuk i sjellë atë tjetë. Ka dhe tjera, do thotë, zoti, Brahim Abdili ka dhe libre tjera, mirë pa i nuk i ka sjellë gjitha, sepse nuk mund t'i shpalosim gjitha në këtë ditë. Në këtë emision. Mirë po, do t'jemi na prapë edhe jemi, do të zbashku, do të kemi mundësin që në emisionet e radhës të shfletojmë edhe tjera të të flasëm për më shumë. Do të tani, për sot e kemi klithjet nga fundi i ferit. Është një liber që të flasim edhe këtë më shumë me e cilë është e bëtuar në shtëpisë o në ufri. Këti e postare dhe thot edhe për këtë keni në thoni diçka, zoti Abdili. Po, kisha me thonë diçka se kjo lidhët edhe me një vepër. Edhe kjo është një prolog, pa. I liris, lidhët, po, ka një recenzion, ka dhe recenzion në për gjitha vepër të mija, kanë gjitha gazetet, po, nuk i kam sjellur, po, kjo vepër, dhe të 1997 është bëtuar, dërsa vepra shtektimi lirisë 2015. Ka një distancë kohore të ndryshme. Dhe forma tyre, a kjera të tipër timit të parë, të fundit, të parë që gjetëm e të fundit, dhe shtektimi lirisë, edhe në kopertin, lidhe me njëra tjetën. Edhe në përmbajtje, edhe kryt vepra, lidhe me një atjetër. Po, ka qenë një, kjo ndoshtë një rikujtima, apo një ripërmledhje? Një kulme tjetër është, po, është si veçanë si kërë kjo, se kjo është përmledhja
që e ka një titull të veçantë edhe kjo, klithi nga fundi i fjerit, e them. A e dini kohën në cilën kemi qenë në vitin 97, kur është botuar kjo? Kjo, dhët, është në prejë vertikale, përsa kjo në dy prejë, po ma shumë horizontale. Atë ku e tham vertikale dhe horizontale, po? Po, dhe vertikale i ka dhunën më të shfrenuar njëzore, serbos, jugoslave, ruse, greke, të tjera, këtu, përmledhen ato. Dej në orditë satanetë, ki edhe një poezisë, ki për Srebrenicën një poezisë veçantë për Srebrenicën, a me ndonë se unë e kom shkua një poezisë me lëtë përfaqe për Srebrenicën, kurin, dini se shka ka ndodhe jo. Kjo ka qenë në vitet? Po, dhe dhëtë këtë drama e jonë në prejë vertikale, shjetë pikesht këto. Po mirë, për Srebrenicën, kure këni shkrujtë, do të këtë libre këni shkrujtë vitin? 97. 97, do të para luftës në Kosovë. Po, kure këni shkrujtë në këtë poezi, këni ndje diçka se do të ndodhe prafërsisht e njëta dhe në Kosovë? Kom qaj edhe për ata se për të folë me ta në gjuhën se... Do të kjo dhe ju ka shtyje ta shkruni, apo? Për si njëz, do të serbet e bon një masakër të papar në Srebrenicë, e bon Srebrenicën e tyre. Aja nuk ishte e tyre, Srebrenica. Edhe këtu, ma dje, nuk është vjesha ma mire kësa i këti libri. Tu ka vjesha shumë të mina, edhe orditës satanajt, e ki një poezi tjetë të veçantë, që kulmin e të keqës e ka orditës satanajt. Po, dhe më dhënë, edhe kja e shprej. Edhe një poezi të veçantë, ki, kur them, edhe tash kutim të antologjit, të dhe them se sa antologji janë shkruar për mua, dhe tjerat i kisha, kam dhe në gjuhën Gjermane dhe Shqipe, e antologjin e poezve të Malsisë Gjakos të shkruar nga dy autor, Marem Kurti dhe Ruzim Ljogu, i Shqipnis dhe i Kosovës, i Gjakos, edhe kam shumë poezi në ta jenë prezentuë me shumë poezi, Kazdin, Mehmetit e tjerve, klasik shqiptar, jenë prezentuë dhe unë, ata kanë ditë se këtilin dhe ta prezentojnë aty. Edhe i kanë lënë 50 poet dëshim nga Marsia Gjakos në Shqipje dhe në Kosovë, jashtë ta përmledhjes. Ata thonë që jemi poet edhe ne, po këta kritiket kanë pas një nivel të vetin, dhe ku shumë në atë nivel, ka bon, të putën të në dërgji, kush nuk e në atë dërgji, nuk ka kanë shti. Pra, jenë vedetë. Ndërsa një atë dërgji e dytë, është që edhe kam këtu, muzeu, Muza e me me dheut, 100 poet pra dheun, nga profesor doktora Agim Vinca, një atë dërgji e vërtet, e mërë fjellët, edhe e shkruar për një rrëvë që ma te përsaj nuk e një askush poezin, edhe më ka prezentuar me një poezi që është nga kjoj libe, Po aty, unë adheut, po aty, dhe të shalizuar këtë poezi. Po, të lecojme edhe këtë poezi, edhe më basën di ti, në basi të lecojni këtë poezi, ti rikëthemi edhe njëre gjithë këtinve për mbledhjeve. Një. Do të qita poezit janë këtëja, po kjo ka prejën vertikale më tepër, e kjo ka prejën horizontale. Ta shofim pra, atëhere, mjepni edhe ato libra ju lutëm, atje jo librat. Që t'i këthejmi pak ka kamera, le t'i shofë se kemi folën për shumë libra dheri tash. Kemi folën ashtu shkurt shikues të radhe televizionit Syri Blu, ishte dëthot hera parë ku zoti Brahima Vdili është tekne në televizion, mirë po, do të kemi në rasin edhe në të ardhmen që të qofim shumë
shumë më afër për secilin veçë veçën. Më merr mendje se ndoshta do të ketë edhe libra të tjera, të cilët nuk kam marrë, nuk kam mund t'i marr atë gjithë. Ose që do të botohen nëse gjen. Apo që do të botohen patjetër. Një sponsor që do të botoj, do të kisha botuar romanet. Për shembull, një roman do ta kishte Helen, pa them si shembull, Ardin Andrezhitin të pesë jam konkurrencë me ta një roman i tillë. Po, kam edhe proza tjera, po ju kërkoj falje spektatorët tuaj, se kjo intervjis pas 10 e sa viteve, era parë që bëhet në një televizion, u bëhet në televizionin tuaj, për t'ja ngrit juve, ma te për se vetës, autoritetin. Mirë, në rruptojmë zbashku, në përëndim këtu, do të nuk do t'isha lidhën në autoritet, mirë po do t'isha ndërlidhën ato se ne jemi këtu në një lëkurë gjithë. Edhe ju kisha kërkuar falje edhe spektatorëve tuaj, se unë nuk kam mundur të flasë, se kisha ndeshën. Po, une për këtë ndeshje, kom edhe disa shkrimi këtu, ku pas e ishpalosëm gjitha këto për librat cilët Zoti Ibrahim Avdili ka shkruar. Tani, do të marim edhe një përshkrim ashtu tjetës dhe veprimtarisë jashta librave. Ju jeni marrë edhe me politikë, Zoti Avdili. Cëtës partijin faktik, a jeni marrën direkt me ndo një partij apo indirekt? Jo, kom qenë partij, kam themeluar këtë partij, kam qenë Halila Demin e kom pasë zëdhëncin e parë, kom qenë një kotë shkurt. Cilja partij ka qenë kjo, zëtja? Unikombi. Unikombi, dhe thotë në Unikombi keni qenë. Po, kur është ke ju e dhe thotë Unikombi edhe... Atere ke ju vasë që parti, ma vonë u shpënda, i lejuva të gjithë dalin, e vetë nuk, se dhe në Zvicër kom qenë si nëndeg të Unikombi, po kom qenë dhe pak në kryesi si sekretar për qështë informimit të partijës, ka qenë një kotë shkurt. Po tashi, jeni ndo një parti? Jam antar. Je antar? Jam antar, tashi jem bo antar. Po cilja është e ta zbulojme? Jo, nuk është kejuar ende, dhe ta ketë në gusht, jo, në korik, me 16 korik, të këti viti ka kryimin zyrtar në Kosovë. Do të kryohet. Do të thotë, kjo parti do të kryohet në Kosovë? Do të kryohet në Kosovë. E ka një emën ajo, apo? Tani e ka levizit... Apo nuk do të zbulojmë, si doni? Jo, kam edhe antarësin e kam, po nuk... Endë nuk është kryuar kjo parti, po kryohet tani. Atere, Zëti Abdili, ju, dheri sa ishit në pushim, nduket, kjo ka qenë para disa viteve, keni pas edhe një ndeshje aksidentiale në Shqipëri. Po, kjo ka qenë... Si ka ndodhë, që ka ndodhë dhe në fakt, si ka mbjetu e zëtë javdivit? Incidenti parë që kam pasë në komunikacion, se kam vazit pej viteve, edhe dhe në Hamburg, Gjermanis, kam përfunduar, e saltimit i kam. Po, nuk kam bon asë një ndeshje, asë një sekt, asë një incident, asë një... Po them simbolikisht një bubres kam shikuar që të mos e shkel. Një po kjo ka ndodhe e veçan, ka ndodhe si form atentati. Tet i këm pas me armë provat për atentate. E vetë një me kërë kjo. Ka qenë një atentat nda jush, apo? Po, ka qenë një, ka menduar si atentat veçan në mua në Shqipërinë e Veriut, edhe ka menduar se në qovë se do të mbras... Atentat politik? Po, po. Edhe në qovë se nuk do të mbras, do të më letë paftë gjithë jetën. Edhe këto pasuje e pata dheri tani. Edhe i mbjetu të asajna, po? Po, i mbjetuva. I mbjetuva falë Zvicës. Falë Zvicës. E kisha të paguar, paguja regullisht për i Gjermanisë, se kam... Qëka ju ndimoj Zvitra në Shqiprihin? Po, kisha të pakuar aeroplanin për të marrë. Ku do të ndodhë që të vdes në bysin, ose dishka qëka do të bëhat, do të aketë dhe tyrë Zvitra të mësjel dhe eshna, të bilin copat e eshnave, që ose i gjenë, e të më vërosë në Zvitra. Këte kisha si porosi
dhe pejmije, edhe falim dhejt pe Zotit dhe Zvicës se kishe njërë si motot të vetën, veçanë. Edhe për këte, ata nuk e dinin që e kam në këte në kulet. Kishe në kulet, këte kam paguar pak për në sa paguin këta helikopterin. Helikopterin ta paguin 26 franga e paguin helikopterin, dhe sa une e kisha paguar 7 franga e 50 aeroplan. Nuk e dija që të ndodhë në Shqipëri. Nuk e dija që të ndodhë në Shqipëri. Dhe isha 59 në një të pane e vërosje të ish vlau të dhëndrit më të ri në Kosovë. Qua në Kosovë pa letra, e të prunë në Zvizë pa letra. Njën disa që kanë kaluar për mes meje, atje dhe këto, edhe gjatë luftës. E po si ndodhi, do thotë në këtë aksident ju kur ndodhi? Po paprit pa kujtuar, ka vozit shumë shpet, aji edhe isha i zidhë pej... Vozitësia po? Aji tjetëri, me kërë. Edhe aji me kërë në kërtemin që ishte vendosë në jashtë rrugë, po them të trotuar, nuk ishte të trotuar ty, po si në trotuar isha vendos pak ma lartë se rruga. Në bekt, lumit, valbona, isha. Edhe isha zjedhë për rypit, ka e presat të rrugunin tim, që ishte shkuar dhe një shtepi. Edhe aji, direkt e në shofer, në mua, kam mësyrë, edhe direkt më kara e më ka qitë 35 metra për e kjerit e lanë në lumë. Për të vdekon. Dhe thotë në lumë ju këri? Po, në lumë. Edhe i vranë në trupë, po edhe në trunë. E kushtë që pëtoj aty? Dhe thotë janë faliminderit të gjithë atyre që kanë mërë pjesën se mundin tjeme, masasaj, edhe si më kanë shpëtuar, edhe në Zvicër. Si dhe mos, edhe pej Zvicës, aji që ka ardhë në balë të mjekve të Zvicës, si ish i njohër i imi e i qendës azilandve në Alshtetën. Në Alshtetën. E dyta kjo është qendra, se e dyta ishte kur më prish viza B për i Zvicës, për i Curit, edhe atërën mora pa vizën për i përmes azilit. Dhe më thonë, ta dy partë, dhe një në dërta janë të zakët e fshatit Morin. Do të të dhe mbi e bjetu? Dhe ata më kanë një mu se nuk më lejuan që të më dërgojnë me helikopterin e Tiranë, se dhëtë më kishin, ndoshta dhëtë më kishin vrarë. Edhe me vodhen për ndeshës cime, e më pruan në Gjako. Pa kja është me i të tyne e veçantë. E po nga Gjakova, mësë ndë i një këthuje kësë? Ma ndë i dhe ditë me msheli këfori, me blokoj këfori, me lanë Prishtinë në spital. Po në cilin vit ka ndodhë kjo? Në 85-ën. E 2005-ën. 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 Korik. Edhe u këthyt me aeroplan, apo si u këthyt këtu, do thot? Masi e nëzorën këta lejën e Zvicës, pe i këforit, e marën me aeroplan. Edhe këtu më basa në një spital u shëru? Masa në një spitalit, didini ju të regova, që kam qenë disa spitalit, dy për cilave për i përmendit. Po, Zëtë Javdyli, ta shtikë themi diska tjetër, une kom edhe disa njoftime, ju keni vepra tjera cilët keni shkrujt edhe janë zhduk. Po, cilët janë ato vepra, po ku janë zhduk në fakt, ku kanë bet? Keni shumë tema për të folë, po janë diapazoni tyre shumë i gjerë. Më nxjerr edhe një pikë që dhe isha cekur, është dhe shumë vepa që më kanë... Mirë, këtë dhe të marim shkurtimisht, dhe të flasim me njerëve tjera. Në Kosovë, janë ndjekur, në Kosovë, është dhe kjo që jo vjedhë për i durve të redaktorit në Shqipni dhe ka shkuar në durve të Miloševićit në Beograd. është një përqeshtje shqiptare, një vepër politike dhe shkendësore, edhe biografike, mund të thushtë se disa dhe për tjelin dhe për demonstratën e për këto, është qështja shqiptare dhe zgjidhja drejtësaj. është një vepër madhe voluminose. 500 faqe i kishte A4.
ajo do delte dy vëllume e botuar. Po nuk deshen asnjë prej politikanëve të lejojnë që të duket si komenduar unë se do të zgjidhet çështja shqiptare. Pra, këtë zgjidhje deshen ta lënë fjetur. Edhe muat me ma shkatrojnë pecin. Edhe ka dalur me lotë në faqe, ka fol dy herë me mua, akademik doktor profesor Edi Dedja, si redaktor kryesor i veprës, se i është marrë për personat caktuar në Shqipëri, dhe kushon ata vetëm me lutje, që të mos flasë dhe i sa tjetë gjallë ai. Sigur të kisha fol, edhe ai do të kishte këtë fatë. Nuk fola. Dhe kjo është një vepër e mirë, veçantë për çështjen shqiptare, kam arrit mezi me rinë gjallë, për them thojza. Nuk e keni pas kopje? Jo, dhe akjet kanë punë me mua, kanë pas punë me mua gjithmonë, i kur se mendon ma futën denjë në PC dhe mi marrin gjitha datat. Kush janë të kjonë? Do të thotë me atë kompjuter të cilin shkruani, nuk është mirë të kyçen në internet, apo? Zotë Jablili, ne jemi... Kishim tolla, do të kishim blerë vetëm një PC për shkrimet tona, edhe një PC për internet. Po nuk kemi tolla për të blerë dy kompjuter, ne ndash... Po, shumë është të vërtjet. Pati deshi që është duke edhe libra për PC-es, është duke e u prish PC-a ime, edhe vetëm në gjërë që e patën në mundësi mas shumë vujtjeve e mundimeve të mija ta rinë gjallë do shkimin e parë pa dhe redaktuar dy herë për mije do shkimin e parë edhe tale në Zvicër ndoshta ndë një ditë do të vije dita dhe të botoj Zëti Brahimi, ne imi gati në fund të emisionit. Ani falim dërëj shumë unë në këtë emision, që emision shumë i veçantë. Pikrisht, para se ta përfundojmë, une nga zemra dhe në emër të ekipit dhe televizionit Syriblu, ju falemderoj për pjesë marrjen këtu, ju falemderoj për gjitha ato cilët i paraqitet, për këto libra cilët edhe tjerat me siguritet të silën e rëve tjera. Ishte knasi, ju kemi në emision, une jam i bindu se... Dhe t'jemi në regullisht... Unë i kam falimërimit e mijat veçanta për stafin e radio televizionit e TV Syri Blu, veçanta edhe për emën që ka, që edhe emën e kam gjurmuar herët, po ndoshta do të vje dita, do të shkoj në Syrin e Kaltër në Shqipëri, po edhe ju kërkoj falje edhe dhe gjithë shikuzve tuaj për gabimet e mija gjësore, se pas ndeshës karata përvesoj jargonin. Kalojnë edhe ato. Qofshin kalimtare të shpejta. Unë edhe njëre, shumë falimderit për prezencën të uj. Falimderit e me te që ke marrë guxim edhe që ke bo këtë mundim të qëndrash në televizionin të uaj, në emisionin të uaj. Falimderit edhe pej teleshikuzit të uaj, Syri Blu është në shërbim edhe do t'jemi na gjithë kund me bashkëdhetarët ati ku vërtet nevoja është, ati ku mundësia është e juna. Ne do t'jemi gjithë kund dhe si juve, po dhe tjerve, iftojmë që t'jenë së bashku me Radio Televizionin Syri Blu, të rukëtojmë, sepse jetojmë dhe veprojmë këtu në përëndim dhe një fat në përcjel djetëve. Jo, ashtu është dhe vërtet. Shumë falimderit edhe njere. Falimderit për juve. Falimderit shumë për juve. Ju uroj shëndet edhe fatë. Lutëm që televizioni juaj të jetë në televizion i veçant shqiptar, i gjithë shqiptar, dhe të ketë veçant se vitën dha të latë të Amerikës. Dha zotë, falimderit shumë pra. Shikues të radhe televizionit Syri Blu, këtu ne përfundojme emisioni kulturor, ku iftuar ishte Brahim Avdyli. Tani ju lojmë me rjedhët e tjera të radio televizionit Syri Blu. Deri në emisionin e radhës, miru pafshim.